Μοιάζω την Μυρδίτα, τα κόμπησε και πιέζε και ενθουσιάζαν τα παπά. Γράλ, Βαρεμίνα, γκρούπι μου εκουλούεσον. Gjithë stafi i së diellës që është këtu për t'ju dhuruar sa më shumë energji pozitive dhe normalisht për të mbushur drekat tuaja. Ndërkohë që mund të ishim në plazh për shkakun. Është normal, na kishim okuar sa aktivitete. Në fakt, nuk ka gjë më të mirë se sa ti kalojmë të diellat bashkë me ju. Dashuria juaj është prioriteti jon. Mos harroni që ne gjatë javës kemi edhe disa ikje të vogla poshtë lart. Apo jo. Fotojmë një herë. Kam zbuluar disa foto të tua që nuk e di më ke habitur. Nuk të njoh për të tillë njerëj. Çdo njeri ka sekretet e vet. Ti kemi nxjerr sekretet. Ja, ja, në video projektor di shohim. Ja, sa sekretet kemi nxjerr. Praktikonte ndonjë gjë. Unë jam i lidhur me natyrën, me dashurinë e natyrës. Ke nxjerr fotot më të këqija. Ato që gjetat pas ka lagësiu. Është e qëllimshme. Ke qenë në hiking që e bëj gjatë ditëve të javës kur jam pushim. Ke qenë në vendin e Floralbës, besoj, në Thet. Po pritse s'kam mbaruar se kam ide që në Valbon, okay. Valbon. Ndërkohë që ti Floralbës i ke këtë para pushimet. Edhe un po ashtu si ti jam shumë e dashuruar me hiking, me ngjitjet malore, kështu që shoj ca foto të Floralbës. Sa herë që ta radisem nga monotonia e Tiranës. Ja, hiking, hiking, hiking. Ja, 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 mikrofon, mikrofon, shpejt e shpejt mikrofon. Stop, jo, su më kohë, u më një. Jam kurios të shohë Floralbën duke në gjitur malin këshu. Në fakt, ja për shumë, kjo shkëlzeni që ka një pjersi shumë madhe dhe shumë e vështirë që ta në gjithësh. Pa ishë moment jogë. Jam në maja aty, kështu që. A, në maja? Nuk ka bidem që të shkosh në maja, Floralba. A, deta saj rrugë, është pa më rakë. Prit, tjetër. Vine, me vine, si e kemi në vine këto pushimet. Unë zbres në bregdet. Nuk veta ish like. Ka ardhur në mera para po e kështu përfundon. Me të shkur të rapos me gjupë sipër. Po që nga vëndet të mjatë preferuar apo të Palermo, në fakt. Kishe gjopi për të fotën? Jo, për të fotën nuk kam asgjë. Në kala, dhe unë. Si shumë trash është veshur për në plash? E, po është tani në maj. Tani, se është gusht. Para verë. A, oke. Me qëra lafi, ta shojnë që kësa bërë Flor Gjini. Ta shojnë që fotën e Florit. Dhe jeti gjeshur Flori kam për shtypjen se. Ja, shumë. Flori nga ka shëqëruar gjithë verën me sa e sa destinacione. Nuk mund t'ishte... Flori, këtu është në fakt duke bërë prova se është duke lutë një film për Hollywood. Ke Baywatch-i, po, ja Baywatch-i. Jo, kështë e për rolin e fundit e këvenger. Një film për Bollywood, po. Nuk zbulojnë, nuk zbulojnë. Alesja, të lutëm si i kam i situatë me Alesja. Ku pushon Alesja? Falë, ku pushon Alesja? Po nga e din gjithë shqiptarët që ti shko në Dubaj, qovi fotot e Alesje, ja, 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 opa, apo pa këtë ata. Tu është në rrëmë, apo jo, pa. Komplimenti, Alesje. Që ojmë ka pak to, e shes sa fotot bukura i kam kapur. Parë gjithmo? Enea, jebja Enea së qovi se si, ore ti Enea se s'kemi fotot të ndurë. Enea, ku jeti këto? Unë jam në mes të... Jam në mes të Tiranës, sepse unë ka vendosur të bëj pushimet e mija pasi të mbaroj sezoni. A, qëra që fokusohen punës. Ja, qëra punës dhe në fund. Sot se kemi gjirën për një arsye familjare, por ajo është në gjirin tonë. Ku pushon gjira se ti e ndjek? Me mua. Vëdhe në gjira me Alien janë bashkë. Turist e Tiranës është gjira. Po ta njek. Po s'ka problem. Mos e është rada ime për foton apo e njëri? Ja, ku e ke gjira. Ti ishte koncerti i fundit që ishin së bashku. Po, kur dron? Koncerti Lenny Kravitz. Është koncerti Lenny Kravitz në Shkup. Në Shkup, para dy javës. Do me thënë, asë në det, asë në mal, po në koncert. Rinje zjartë në... Rinje sofistikuar. Suela? Suela është ke lotaria. Je, Suela ka. Unë si kam një surende pushimet, po për hiking jo njërë, se nuk është se preferoj shumë, besoj se ndoj një vënd break detar. A, jugo. Si duke folë për pushimet, për para pushimet. O, Manus, jam të onë, mlenë fund. Falë pak, jo, ma e që mikrofoni. Qa du i shkonë të Suela, të selë i pushimet? Me gjitha të ti e di që Suela, kur vjen punat e pushimet, gjithmonë bën një kombinim fitues. Gjithmonë. Për herë. E vi kurte. Jam në Port Aventura, në Spanjë këtu. E provova dhe onë. A, të të në. E, dhe kam qenë dhjetëtorë, ma tje. Po pëse pënë si kur ke musku i bargu një. Të s'kam. I kore gjelot, ti e gjelot. Kur patë të foto, pati të batë se tani është montaj. Tani të rëgoj historin e fotos që është e vërtet. O, është e vërtet, kam qenë dhjetëtorë, tek sa ne përgatisim të djelt, kam arde leje ty dhe i kam në përgatisim. Se lo dhe shkop, të rëgoj e
gjitha dashurmiq, ndryshe, dhe urojmë dhe ju të vizitoni Shqipërinë se ja vlen me shumë pak shpenzime, ka gjëra të mrekullueshme në vendin tonë. Aktivitete nga më të ndryshme. Nisim një të diellë siç dim ne. Ne po shkojmë pushëm te divani. I lëm vendin të ftuarit. Do të them një gjë interesante për ftuarin të Manush. Gjithë to goca, sa janë 1 2 3 4 5 edhe gjëra 6. Rapper që do vi tani, nuk e ka bërë këngë asnjëherë spektuarim, ka kushtuar një këngë mua më në fund, një rapper për shkak të mua. Ai një goca i kemi mesë si ka për këtë. Është vërtet. Ja si ka faktet, që i ka bërë për mua dhe pastaj deftëm në studio. Ja tani e kemi insertin. Pse nuk i do femrat që kanë Instagram? Për më pas të dashur ose partnere. Ëh. Hajde Fero, hajde. E, po ndër më të madh, m'bësh këngë mua nuk e di domethënë. Ë? Ke kënaqsh një herë, po ta di pak historikun, ç'në që t'inspirova unë. Tash si jeni ai mirë vetë pak tash përshëndes publikun. Si jeni ai mirë? Tash fillojmë me rreth tek pyetja. Po. Arsyeja pse më inspirove ti është se ti ma bërë një pytje mua në atë kohë kur unë isha single. Ti si i vit për pare ka qënë? Unë isha single. Pa. Dhe para se me orë të ty, pa ta konë me një intervjist ku pa ta thënë që unë nuk e dua një femër me Instagram. Dhe ti, ma bërë mu pytje pëse ti nuk i dëmë femrat me Instagram. Ti, në fakt, tha Arvana, qëfar qësje ko ferë ndaj femrat? Pikërisht. Pikërisht. Edhe unë tash nuk dita që shmë të përgjish ty në atë moment, edhe tash, falë edhe njerë. Edhe u bë këngë. Po, dhe pa, jo, para se me bë këngë këtë, unë jem bë tani me femën, që ka Instagram. Jo Instagram, po, e djek fare Instagramin. E djek fare Instagram. Arbenita Ismaili. Ja, do më ndjekrat. Dhe do të farë qëmë i pas po, po. Tash, kam qenë single, tash, ta që s'jam më. S'jam pra, e thaj. Pa tjetër që po. Tana, pasi që u bëra me femër, do me thonë, isha me femër duke e ndërgjuar intervjistën prapë sërë, ish ku isha të kje. Moj mali, për mua? Partë, për ti. Dhe... Hajde, duar të rokitje dhe vetë të mision. E një për qafim të. Hajde, hajde. Edhe, dhe une i thash, dhe unë i thash këti në aty folë edhe një herë. Folë edhe një herë i bjenë që tala mund të flasësh edhe një herë. Du pjesë në fitimit, ha? Pa tjetër që po. Hajde, dhe i pas një viti, du lekët. Pa tjetër që po, une në gjdo koncert ku të shkoj për ta... Knu? Do për ta knu, arton këm folë edhe një herë, e kam pa tjetër që t'ja 20% nga lekët. Manush, jemi gati! E meriton! Me karrierën si ke qënë? Mirë, falenderit, mirë fare. E, po mbahesh si zhurmues në botën e rapit. Kjo vjen nga fakti që ti ke pasur ca përplasjet vogla, ca sherret vogla, apo sepse ti je artist në kuptimin e plot fjalës dhe se luan topi? Unë jem artist në plot kuptimin e fjalës, sepse sherre mund të ketë gjithkush, po ato sherret nuk plasin fort në televizione, nuk i ndëgjën kërkosh ato sherret, kështu që unë jem artist, unë e di si me tërheq vëmendjen e publikut, edhe mendoj që çdo sen që e thëmë unë është në ketë vëmendjen e publikut, kështë që... E thuka stile. Po, dhe... A, në që i në vëmendjen e publikut. Kjo është arsyeja pëse unë jem zhërmu si me i malë. Tani që i në vëmendjen e publikut, kush është reperi me i mirë dhe kush është aji që se meriton fare ti të reperi? Publiku fletë vetë. Jo, po, që i një dhe më desë kështë. Pero, kemi marë ca pyetje. Në Instagram nga moshatarët e tu, po, njëri prej tyre pyet, pse bën kotë si i madh? Po, qëllimi pse kombo kotë, se kombo kotë kot, si i madh, u konë arsyeja se une e kom ditë vetën qëfar talenti kom, qëfar aftësi kom edhe qëka jem gjendje me bo. Edhe tash une e kom posë qëmë problem mi arrit ato qëllimet e mija, s'ko mujtë mi arrit, kështë që, në fillim kombo si i madh, tani? Jëm konë me i malë, po do është mi u tregu njerëzve që jëm i malë. Njerëzve me ditë që jëm i malë, thana mi a vepru me punë, edhe me arritë. E kaj një vërgjigje, e kaj një vërgjigje. O Ferro, ti këshu ke qenë që në fëmijëri, apo në adolescencë, ke qenë mi stres kam bindjen. S'ke qenë ka që i urtë? Kam qenë mi stres, por mbi të gjitha kam qenë një djallë i respektushëm, një djallë
Ja dëgjoj fjalën mamit babit? Po, e dëgjoj fjalën e babit, mamit, fjalën e familjes se dëgjoj. Si ke marrëdhënie tani? Jam një djalë familjar shumë. Vërtet? Shumë familjar. Mami rri me rakoset për ty ku je çapo bën? Po mami me rakoset shumë. Ti jam këtu, jam me këtë. A kam grën? Edhe po, mami me rakoset shumë, edhe këtë dim publiku, domethën këtë shqiptaria den që kom pas lloj-lloj probleme dhe kërkur smënët me ditë më mirë që shoni familja em, apo kupton, se ata kanë një djalë dhe unë jam masret, nuk kam ndaj vllo, domethën kam pas brenga të mëdha, po mbi të gjitha ju kum kallëzu që mëna mi kalu çdo sfidë që mbien përpara. Sa herë ta marr mami telefon? Mami merr nga 300 herë në ditë. Normal. 300 herë. Si e bërton gjithmonë moshatarë? Arsyeja, më fal, qendërfreta. Arsyeja se e lash telefonin atje është se mamaja më thret këtu. Po, po tu ta çe mamë me vete. Tani je duar sigurt dash duke na ndihmuar mamën me vete këtu. Pyet një tjetër bash moshatar, pse i ke bër dis noise the scent? Si kombodes? Ah, s'ka ojtë, që këtë resa. One, falë, se adin shkështu s'kom qefa dhe mi odhën fort publicitet, se më njofin mu. Ma shumë kom qef mi odhën bërë, do me thonë frizerit e me njerëzve, do me thonë të me qervinit kom qef mi odhën. O, më unë e mojë të një t'ki për kokë. Do me thonë kështë që ma shumë vlen ervinit se sa do artista, do me thonë që i për men, po pyetja është që në momentin që dikush mu ka gjujt me një sen, unë e kompost gjithmonë vetëm një fjallë ndaj gjdo reperit, vetëm një rasht. Në gjajtë më të fundi për Loredanën, si komenton? Qa mendimi ke? Paj, masi jëm dhe pjesë shobizet e ke po te, e kena po kejt, muna me thonë që qëfar do që ka ndollë, shpresoj që drejtësia ta gjej rrugën e vetë. E vërtet. Dhe kjo është. Okej. Po përsa e përket muzikës Loredanës, Mozi, Getinjës edhe Kidës, që këtë dikur kanë qenë pjesë e labelit On Records, ti dëgjon? Loredanës ka qenë pjesë e... Loredanë është bërë më vonë, po që? I dëgjon muzikën e këtyre? Këngëtarëve? Muzikët... Tash, ata kanë qenë On Records, po mëna me thonë që unë e kom këtë një loj tjetër të muzikës, një loj shie tjetër të muzikës. Zhanër tjetër. Ata ka një tjetër, nashtë asë ata abdin nuk e ngojnë muzikën të emë, po asë unë e me të regu... Një një këshu në dy paralela. Në e farë ku këtë shkuptimi, abdin nuk e ngojnë muzikën. Dy drejza që nuk e ngojnë muzikën. Një fanse jote e madhe, një fanse jote e madhe. Ka shumë fansa. Njëra, në veçanti thot, qëfar ka bërë Fero në emër të dashurisë? Aaa, Fero... Se kuptova pytin edhe njështë? Qëfar ka bërë Fero në emër të dashurisë? Qëfar ke bërë për Arbenitën, ti për shumë? Një gjesh shumë të madhë. Dhe i më tani, se 8-9 mujke. Paj, s'pe di, vesh me bo që tash në një. Aaa, që të bëje, që të bëje? Ta propozoje. S'pe di. Kisha bo në isembo, s'pe di, po... Që ke romantikë? Jam romantik, po jem romantik në momente private, në momente caktume. E që nëse jemi të arbinita? Jemi të parë dërko disa foto. Kjori, po sa e bukur që është. Yllë ma yllë pika mëllit. Ashtë ma e mirë se ti, Arbenita, mos ngelli hatri. Jemi të Arbenita, shiko, ajo është shumë e mirë. Po, unë gjithmonë e kom posë këtë problem, se adin e kom doshtë vetën shumë. Ba. Gjithmonë e kom posë këtë problem, po... Kjo më ka bo konkurencë sinqift, kështë që abden... E te do në më shumë, Dani. Me këtë problem të ke pas ti do kesh hadhe gjithmonë. Kështë me gjeloz me si të shumë. Gjeloz ma në shiko, Dani. Me gjeloz, po ka njerë ndodhë që ajo është ma gjelozëm, më fiton mu, ka njerë e fitoj unë ato që jë ma gjeloz, më bordë, po... Edhe kur ta këshyre më lëllë, ka njerë s'kena pëse mu bo gjeloz, o buftan. Normal, si jeni për një një tjetër. O Manush, është një foto që, ka shumë foto që Arbenita i komenton. O modelim, o angjelim, a kështu ka që... O, Arbenita e shprej dashurin shumë shumë se ti, o? Arbenita të dashka më shumë. Faj, tash... Faj, faj. Femna... Ja, ku është? O angjelim. Që si vë qepi? Puna është që... Moshkullë e ka diqysh për detyr pak me majtë qëndrimin, femra është ajo që ma shumë jep fjallë, po moshkullë e jep një fjallë që abden që e përmbyllë këtë mua betin. Por e një gjest të kërkuam dhe një gjest nuk e bërë e për Arbenitën. Një gjest për Arbenitën? Ditë shka. Ku është kamera që... Ja ku e ke përbalë. Ja ku e ke. Që këto? Po, ajo aty. Dhe gjo, ti i thej që parë që nuk kam bërë dise, po ne kemi ja 2000 special manush që din bëjnë dise yllë. Po me këngë të këti, dhe i prezentojmë? Lali dhe Luni! Manush, hajde këte.
Do ti dëgjosh me vëmendje se ka bërë dis. Ka pjesë me ty e kanë. Këtu. O bish. A pe din qysh, bish, a pe din qysh. Ti ales baba, unë jam ales gjysh. A pe din qysh, bish, a pe din qysh. Shkova në lokal, ashtë 300 lek bakshish. A pe din qysh, bish, a pe din qysh. Ti ha fasule, unë ha pilaf me mish. A pe din qysh, bish, a pe din qysh. Ti jeton gjilan, unë jeton një zbe ish. A pe din qysh, bish, a pe din qysh. Jepi një replik, Fero, një replik. Fero, si ke për një menk të barcaleta, kur qash nga vështirësi që të sjell jeta, do vi me karos me guzhineta, të të qesë të fartoleta, se gjithmon bosh të rikuleta. Vlaçko, vlaçko, fole dhe njerë, vlaçko, fole dhe njerë, ti e gangster, ama unë një prokder. Fole dhe njerë, se qënë kamarier, kurse unë banakjer. Fole dhe njerë, vlaçko, sforë që s'pok marvesh. Ti s'ke mjekër, kurse unë jep koklesh. Gjell, gjell! Gjell, gjell! Hajde, Fero. Ke një replik. Tani, mund të flas. Po. Mund të flas. Po. Tu jap dorheqe. A përse? Nuk e pranoj dorheqe. A përse? Tu humba. Është hera por një jetën time. Ka dollë që kam qëlluar në studio me shumë rapera dhe e din shumë mirë shfar aftësi ko Ferës, sa që kërkush nuk kam ujtë me rapovon dhe Ferës, edhe e din njerës me suksesin të më shakon bo, po hera por që humba me një betej, do me thonë muzike, është në këta të këtu. Fero të këtë djetë, Fero të këtë djetë, Fero e këtu, publiku është i zhuritur për të parë performansën tënde. O, më ndosh, edhe fajsa të bëj performansën, klipi i fundit që ke bërë me Zapin, 2 vjet duke prit me bo klipin në burë. E kemi bërë klipin... Momo, që do të thot njerë? E kemi bërë klipin, por e kemi gjiru... Do me thënë, muziken që e kemi gjizuar nuk u konë, do me thënë, muzika finale. Edhe unë jem konë në pushime me një vend, edhe do me thonë një vend. Me një vend. Qa vëndi është të rrë? Ishte një vend. Merë Benita. Dubai. Oke, edhe? Pastaj kryu. Edhe isha një një ovë duke u qetsuar. I mora pak përshem ndaj punës dhe do me thonë tash si erdha i ngjizova brenda 2-3 dite përse i del. Qfar dite sot? Sot është e djel. Edhe normal që e ke bo. Super. Ajde, presim për këngër, po dërko publiku këtu është i gjuritur për të parë një nga to performansat që vetëm ti t'i bësh. Për 2 minuta fikse keni Fero në shpërtim. Kalim ke lukërja të ndërë. Kena është i gjitha një. Suela në këtë moment. Suela si gjithmonë në formë dhe komplimenti për veshje. Faleminderit, Manush. Çfarë kemi nga lotaria? Ja, pra ku jemi sërish tek e diell, ku lotaria kombëtare vazhdon me rrugtimin e saj me surpriza javë pas jave, ku do të kemi të tjerë të përzgjedhur. Dhe fillimisht, Manush, ta nisim lotarinë kombëtare me fituesin që kemi patur javët e kaluara. Bëhet fjalë për Brunilda Ribaj nga qyteti i Vlorës, e cila ka fituar 40.000 lekë të vjetra. Siç e ndjekim dhe në ekran, Brunilda është paraqitur në prikshitjen kryesore të lotarisë kombëtare ku ka tërhequr shumën e saj fituese. Ja, dhe momenti i Brunildës. Si Brunilda do ketë shumë e shumë. Njefton që ato të bëjnë pjesë e lojës tonë. Dhe njëre të fillojmë lojën, sepse jam e sigur që gjithë janë duke na pritur me telefon në dorë për telefonatën tonë. Por do të ndjekim përzgjedhjen e lotarisë kombëtare. Një përzgjedhje në mënyrë elektronike ku shfaqen vetëm 3 numrat e fundit të personit të përzgjedhur, duke qenë se ruhet plotësisht privatësia e tij. Le të fillojmë. Alo? Alo, përshëndetje, ju telefonem nga studios të Diellës. Po. Si quheni? Todi Busho. Todi Busho, nga cili qytet jeni? Pogradeci. Nga qyteti Pogradecit. Keni luajtur vazhdimisht me produktet e lotarisë kombëtare? Po kemi luajtur me ato, kemi gërvishur, pas kemi fatur fat, ja fatit është i erdhi. Sot është dita, Todi, sot është dita, ke Suelen të gati për të dhuruar, shumë formë. Erdhi fatit, gjykojmë qarë fat do kemi, ne jemi që invalidë, po hajdë. O, më vjen keq, por sot do kesh mundësin që ti fitosh një çmim të mirë, me lotarinë kombëtare, me produktet që ke pasur mundësin që ti luash edhe në pikëshitjet tona. Faleminderit, unë kam luajtur vazhdimisht, shoj që kemi ashtu, po Ajde, mirë, pra, jemi gati të luajmë dhe të provojmë fatin sot. Po.
Kemi disa produkte të lotarisë kombëtare këtu në studio. Kemi biletën cash 777, biletën fiton deri në 250.000, mega cash 777, milioner për një vit dhe biletën rubino. Të duhet të zgjedhësh një nga këto 5 bileta. Unë do zgjedh atë 777-ën. 777. Mega 777. Mega cash. Mega cash. Kemi zgjedhur biletën mega cash 777. Kemi 4 bileta, të cilat janë në lojë. Janë me çmime të ndryshme, por janë të gjitha fituese. Kemi biletë numër 1, numër 2, numër 3 dhe numër 4. Të duhet të zgjedhësh një nga këto 4 bileta. A si vere njëshin? Njëshin kështë? Kemi zgjedhur biletë numër 1? Po. Në këtë biletë, për qëmë fitues, numrat fitues duhet të jenë të njëjtë me numrat tuaj dhe fitojmë shumën që ndodhet poshtë numrave tuaj. Po. Fitojmë pra deri në 10 milion lekë të vjetra. Po. Fillimisht ne do gërvishtim numrat fitues. Po. Kemi numrin 6, 2 dhe numrin 1. Kemi 8 shanse që na i ka dhënë lotaria kombëtare për të fituar. Po. Fillimisht do gërvishtim numrin e parë për të parë nëse kemi një kombinim fitues. Kemi një kombinim fitues. Fitua 10.000 lekë të reja. Sa? 10.000 lekë të reja. Po. Vazhdojmë me numrin e dytë, ku shpresojmë që të kemi përsëri një kombinim fitues. Nuk kemi një kombinim fitues, të vazhdojmë me numrin 3. Po. Nuk kemi ende një kombinim fitues, të shpresojmë te numri 4 nëse do të kemi një kombinim fitues. Kemi simbolin e dy shtatave, fitua 10.000 lekë të reja. Po. Vazhdojmë me numrin 5. Ja. Nuk kemi një kombinim fitues. Të vazhdojmë me numrin 6, shpresojmë që të kemi përsëri një kombinim. Ja. Nuk kemi një kombinim fitues dhe jemi te dy numrat e fundit, te dy shanset e fundit. Vazhdojmë me numrin 7. Po. Përsëri një kombinim fitues. Fituat 5.000 lekë të reja. Deri tani kemi fituar 3 çmime. Kemi mundësinë e fundit, të shpresojmë që dhe ajo mund të jetë fituese. Po. Përsëri një kombinim fitues, fituat 2.000 lekë të reja. Në total 27.000 lekë të reja. Faleminderit. Faleminderit dhe ju. Apo, je kënaqur mua? Po faleminderit, s'ka problem, është loja. Me çfarë ma, loj. Me çfarë profesioni ke patur në Pogradec, mo? Unë kam punuar në shërbimin qeveritar, me ushqimin kam qenë. Ah, atje ke vilat e udhëqes? Po, po. Atje ke Driloni, ke Voloreka, ku është kjo? Ja, ja, është këtu në vilat, këtu në poshtë një maj. Atje ku vinte në Veroxha, mo? Manush, ti e? E, unë jam kushtje tjetër, së shërë, i tëri dhe i bëri. Ore, një pjotje ka tani. Më falë, ma i këtë kuriozitet se kemi gjithë shqiptarët. A të peshkun, e zinte vetaj, apo ja vinit ju ke grepi? Pa jo, ma jo, nuk e zinte vetë, se ashtu ishim peshkët me grepi. A, oke. Unë jam vjerë i Enos. Qa thua, mo? I Enos Qurçullarit, ta. A, po ti që ke quni jonë? Së ndimë do të më shumë, se kjo është fatë e gjitha, po falemderi që ishë ke lejon dhe të përqafoj. Asje gjë, absolutisht asë gjë. Shko futi në i belush këta një dhe qikraki po gradeti se e ke merituar sot. Ajde, të përqafoj nga Tirana. Jo, në gjë dhe Suelen për të të rejqur. Shumën fituese mund të atërhishni në pikëshitjen tonë kryesore të lotarisë kombëtare e cila ndodhet në Tiran. Po, do me thënë kun do vi, do me thënë kur mund të të kjo? Telefono në numrin 0806-39 ku mund marrësh informacionin se ku mund paraqitesh. I shpjegoj të gjitha, kështu që ri pa merat. Në rregull, jo se unë pas nesër jam aty, po që nevoja ku mund të vij. Mundësin, pas nesër hajde këtu pije një kafe me Suelen se ke lotaria, kështu që e bën tamam ditën e plot. Faleminderit. Hajde, shëndet të tjera. Faleminderit, mirë pasur. Ai ishte lezetshëm ky pogradecari, sot dhe meriton. Gjithë entuziast. Entuziast. Manush, të ndalemi pak të produkti më i ri i lotarisë kombëtare, bëhet fjalë për biletën fito deri në 500.000 lekë të reja, deri në 5 milion lekë të vjetra. Në këtë biletë kemi dy lojra, kemi lojën kryesore dhe lojën bonus. Për të qenë fitues në lojën kryesore, duhet të kemi tre shuma të njëjta dhe fitojmë pa të shumë parash. Por kemi dhe lojën bonus, e cila na jep më shumë mundësi për të fituar. Në rast se kemi simbolin e lotarisë kombëtare në këtë pjesë të lojës, ne jemi fitues. Kështu që ne do gërvishim diçka sot. Në takimet e tjera që kemi bashkë, apo jo? Po, sigurisht, si që është bërë tani traditë. Dhe këtë me zi presim të luajmë këtu brënda me mishë tanë. Për të bërë pjesë e lojës, telefononi në numrin papage 0806-39, ku mund të regjistroni bileta tuaja, gjithashtu mund të aplikoni në faqën tonë zyrtare lotaria.al/edjell, ku mi distyre regjistrimeve dhe aplikimeve disa për ju shpërzidhen dhe luajnë me ne këtu në studio. Faleminderit Suela dhe si që premtuam kemi performancën e Feros! Thank you.
qa të që se dente Besin ko pe e qa të që së në ente Un kom lek lek diba me stel kres Kur ke lujt lastik kalëm duke shqasi Ik nësë mshem u menaqo Ik e dis jeni real jeni falso Ik nësë mshem u menaqo E dis jeni real jeni falso Qa po dente pale dhe një her Pa menu dy her shti me full dy her Nëse për dy her e bo mu dy her So mo her se s'pon mo as një her jo Senetrona, senetrona Besht jem të loqës mën me bo senetrona Me miliona, me miliona Se ku a jo më vlema shumë se miliona Ta milingona, ta milingona I kisha shtu kejt, a mos përm përm tën koha Kiçka fola, kiçka fola E dini shumë mirë që kejt e vërtetova Ta milingona, ta milingona I kisha shtu kejt, a mos përm përm tën koha Kiçka fola, kiçka fola E dini shumë mirë që kejt e vërtetova Ik, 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 ik Djali babës, babës pi bëdes Pip, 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 pip Djali babës është pip Ti po folës për dishtë që fëllë edhe një her Fëllë edhe një her Fëllë edhe një her Ti po folës për dishtë që fëllë edhe një her Fëllë edhe një her Fëllë edhe një her Fëllë edhe një her Dlaçko Dlaçko Fëllë edhe një her Dlaçko Fëllë edhe një her Dlaçko Dlaçko Fëllë edhe një her Dlaçko Këtë lojë në në qita në vërdoz Ju e dini ku shë maj for Aktroni, aktor, gjord Kalzoni, ku shë loz Po shqitën ma vi ozos Masi që po këshyrin shumë seriala në internet Unë li jëm rrit me vatës lokos Skine vuj me shkur me kësik, hajtën që të tem Fakt që jëm shë manjak Nuk jëm rrit qëtet, jëm rrit gjungullën së kat Na, pa hekër se mësid jasht Pana i thik, me zavën cu pak Leprat, leprat Jën këta se jën bu shumë angupa Që një vjet, rrugve Jën sil 8 vjetë Që kom dojnë për rrugës, jën bu 3 vjetë Qysh ja keni sti me full për gang? Qysh? Kusht kam su të gengin me për men? Kush? Unës jën mbreti veç qytetin ten Po jën mbreti edhe shtetin ten Ta miri din, që si fmi kom pion Rruve jën stil shumë, dhiba gom ishëm Ushit ma fi, pon të kemi stil shumë E me bu publike E bumi me fam shumë Ti po folës për dishtë që fëllë edhe një her Fëllë edhe një her Fëllë edhe një her Ti po folës për dishtë që fëllë edhe një her Fëllë edhe një her Fëllë edhe një her Fëllë edhe një her Dlaçko Dlaçko Fëllë edhe një her Dlaçko Fëllë edhe një her Dlaçko Dlaçko Fëllë edhe një her Dlaçko Jemi këtu sot përsëri te Credo.pl për të folur jo vetëm për produktet që ata ofrojnë, por edhe për një program besnikërie për klientët, i cili është shumë interesant dhe që Credo.pl e ka vënë në qendër të vëmendjes, jo vetëm për shpërblimin ndaj klientëve për herë të parë, por edhe për ata ekzistues. Specialisti Gledi Marku për programin e referon një mik është këtu me ne sot për të na shpjeguar se si të përfitojmë lehtësisht 10.000 lekë të reja me Credo.pl. Gledi, të lutem na shpjegon ne dhe shikuesve tanë se si u krijua ky program dhe në fund fundit si të përfitojmë dhe ne 10.000 lekë të reja. Që nga fillimet e saj Credo ka lançuar në treg dy produkte kryesore që janë kredia me një krest që zgjat si afat kohor 30 ditë dhe është për këto shpenzime të shpejta për nevojat që mund të ketë çdo person për të arritur në fund të muajit. Ndërsa produkti tjetër është kredia me këste që ka një shtrirje më të gjatë për rreth 24 muaj, që është afati maksimal dhe është për nevoja të tjera pak më të gjata, le të themi. Nga trendi i përgjigjeve të klientëve që ne kemi pasur, rezultohet që shumë klientë tanë ishin të referuar nga dikush, që mund të ishte një mik, një kolegë, një afërm. Dhe kjo na dha spontan dhe idenë kryesore që ne të krijonim një program që quhet Referoj një mik ose sjell një mik. Pra ky ishte fillimi i gjithçkaje. Pikërisht, programi Referoj një mik ishte shumë i rëndësishëm për të krijuar besimin të njerëzit sepse të kesh besimin e klientëve, sidomos në momentet ku kompania ose biznesi është në hapat e para, është shumë e rëndësishme sepse kjo tregon që ata besojnë në produktet dhe në shërbimet që ti ju ofron. Dhe i adresojnë njerëzit
kur ata kanë nevojë që t'i zgjidhen këto probleme dhe t'i japim një alternativë, një mundësi. Fantastike. Dhe cili është problemi që ju jepni? Atëherë, shpërblimi është prej 1000 lekësh të reja dhe ky shpërblim mund të përfitohet vetëm në rastet kur klienti i referuar është për herë të parë në Credo dhe referohet nga një person i cili ka një histori kreditimi me Credo. Pra ka një numër kontrate me ne. E rëndësishme është që personat që referohen të cilën sa më shumë sepse kjo nuk ka asnjë limit për sa i përket numrave. Për çdo person që referuesi sjell në degët tona, shpërblimi është prej 1000 lekësh të reja. Në rast se ai sjell 10 persona gjatë muajit, ai merr një shumë totale për 10000 lekësh të reja dhe mundi të rrejë çdo fund muaji në degët tona. Faleminderit Gledi që nga më të vërtet një program shumë interesant i cili nuk shpërblen vetëm klientët e rinj, por edhe ata të vjetrit. Faleminderit ju. Pjesa e dytë dashurmiq me Feron, i cili na shkatroi me atë performancë. Momenti në fakt është për Escape-in dhe Flor Gjini dhe Alessia Bami vinë për të na çuar në Indi. Sia? Manush. Ku do të çoj sot? S'ka nevoj të më thua çfarë. E di si duket sikur jam këto filmat. Tani, fal, kap një plan të parë. Ore, shi si janë këta, more. Urire për kostume. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë Elvën. Elvën e cila na përshtati pak me kulturën indiane dhe jo vetëm, sepse sot do të flasim për Indinë. Dhe nuk do të jemi vetëm, Fero, nuk e di një Indin. Jam me juve në Indi. Me vërtet, ha? Eca ty. S'ka pas në njerë të tuar më bashkëpunu se Fero. Kështu që, të bëm kërkova për Indian këtu në Shqipëri, se çke të shtetë, pëse të bëjmë për qeshur, se ku pare. Hajde pak, dilë tu. Ore, Flor Gjini, më vla. Ore, kini parë ju? Rëdullo. Jam unë për në të përstyqje. Alesja Bami, vregë. Atëherë, çfarë ndodhi me indianët në Shqipëri? Kërkova, se ti e di e kam sfidë në vete, bashkë me Alesjan, nuk gjetëm asë një. Vetëm 15 veta, 15 indianë të cilët jetojnë në Shqipëri. Asë njëri nuk dinte... Një vënd me 2 miliard banorë, vetëm 15 kanë në Shqipëri? 15 veta. Po në Kosovë, më s'ka ferë i sori indianë është Kosovë? Ka një herë ko, vëlloj. Ka një herë ka? Ka një herë ko. Që vim vetëm sa me... Besoj me vizitu Kosovën. Po, ko mërë ko indianë që vinë të na, pa i ko. Oke, esë përgjini, esë përgjini. Vecë që ndodhi, i kërkova atat për... Hiç kena nevoj me i pru indianë për atje, i kena dhe indianë edhe atje që jënë bashkë indianë, kështu. Me vërte, po. Vecë që ndodhi, edhe unë si puna jote kërkova për taj gjetur, një nuk me erdi asë njëri. Dhe qëfar të bërë? Ose se si duket kultura e tyre që nga pak të ndrojtur indianët, nuk është se janë ka ishte lirëshëm. Dhe si realizova indianë? Ne realizova, thash, do mbledhë një Qalidhje do thua është i kanë me Indinë. Të dyja kanë jetuar në Indi. Dhe për të bërë një bashkim të kulturave, unë mendova që t'i ftoja. Në fakt do kisha shumë dëshirë të ftoja një mjeshtre të jogës, si që është Suela Athanasi. Suela, mirë se ke ardhë. Mirë se erdhë. Të prezentoj me Feron, të futesh këtu në qendër, madje në vajza këtu në mes. Dëgjoj, fal pak. Se kjo ka ardhur zbath. Duket që është zysh grek yoga. Yoga, pa. Yoga. Do bëjmë yoga sot. Ma bën lëvizjen më të vështirë të mundshme t'ia tregoj Feros. Po më parë, më tani një lëvizje të shoh Feron kështu. Vetëm atë kështu, atë kështu. Po nuk është më vështirë apo gjithsesi? Bëhet çik. Fero, të lutem, është për ty kjo. Hape Fero, skuadën. Alesja Bogati ta mbash. Dhe në fakt do doja të ftoja dhe një tjetër të ftuar speciale, si që thash për spanjollën, Maria Cantera de Pedro. Ka jetuar për 4 vite në Indi dhe vetëm 2 muaj e kemi këtu në Shqipëri. Namaste. Namaste. Kështu është përshëndetja, besoj Suela. Namaste. O, kjo është indiane o spanjolle? Është spanjolle. Ka jetuar në Indi. Spanjolle janë kështu. Oh, spanjolle janë.
Edhe e dini se do të thot namaste. Çfarë do të thot namaste? Namaste do të thot dielli, se jemi vetë tek diella. Okay. Dielli brenda meje i përulet diellit brenda teje. Ne jemi qenie drite të gjithë. Wow. Sa interesant. Dhe prandaj kultura indiane ka kaq shumë element. Dhe duke qenë se ka kaq shumë element, unë mendova, kemi Suelën këtu. Ora i vjen përqeshur. I don't know why he's laughing. Si si luaj kokë, luaj kokë. Ora prisë do dalim edhe ky element i luajtjes së kokës. Fero, ti ke ndonjë histori me udhime, ndonjë histori të veçantë, ke ngacmuar ndonjërin? Kam histori me udhime, po me që ka ndodhur në avion. Me indian ka nuk kam. Me këmë indian s'ke? Me indian ka nuk kam. S'ke me indiane? Jo. Edhe nëse bëj sot jogën është hera e parë. Hera e parë. Kështu që Suela, Maria, mund të praktikojmë pak yoga këtu si fillim, ftojmë edhe gjithë publikun? Keni provuar ndonjëherë yoga? Jo. Okej. Okay. Super. Unë them le ta fillojmë pak me një seancë yoga. Hajde. Okej. Okay. Pak muzikë i lirë. Patjetër që po. Po. Zysha ta drejton. Si pozicionohemi? Okay. Po, edhe ne. Gjithë publiku. Në rregull. Atëherë bim këtu me... Publiku qonin këmë, Suela na orientoj pak, ë? Janë dy këmbët bashkë, thëmbrat pak të hapura, duart në mes. Këmbët kështu? Po, gishtat e në bashkë, po. Normalisht bëhet pak e putë, po jemi okej. Okej, më... I mbyllim syt, i mbyllim syt. Po. Filloj marë, në frime hundë, dzerë, në frime hundë. Edhe një herë marrim frymë thellë, nxjerrim frymë. Ngadali hapim syt, shlirojmë duart, marrim frymë, ngrëm krahët lart, hapim krahërin lart. Nxjerrim frymë me duart në qendër, ulemi, ulim kokën, ulim qafën. Marrim frymë, zgjatemi me shpinën, me kurorën e kokës. Nxjerrim frymë, përkulemi, përkulim gjunjët. Marim frim, apim krat lart. Ndjerim frimon. Bravo, bravo, sa i zonë të vojtë, me të vojtë në gjithë. Bravo, flonë gjithë sot. Bravo, Alessia. Suela, kampionja ishte ajo zonja atje lartë. Nuk e di nëse mund të kapë regjia. Qo pak në këmë të lutëm? Urdhëra. Ja, kurse praktikoj ashtu si që duhet. Fero, kishe një pytje? Jo, nuk kisha një pytje, vetëm e kisha që momentin që isha duke i bërë tënë, momentin shumë levizit që isha duke i bërë, e ndjeja një qëtësim shpirtrore. E ndjeve? Jo, qënë ka e mirë për ta bërë. Po t'i e me shumë fatë se e ke ndjerë brënda 10 sekondave, njerëzve ju duen 10 vite dhe nuk e ndjenë këtë qëtësi shpirtrore. E vërte. Qëlloj për 10 sekonda. A bërë një dorë, që kitje për mua. Ti u shkollove në fakt në Indi, ëndrën tënde, studiove shkenca politike, dansë, çdo gjë bëre derisa arrite në fakt në fazën atë dëshirën tënde të madhe për të shkuar në Indi dhe për të qenë një nga mjeshtret e jogës. Mund ta themi këtë? Si ishte si eksperiencë atje? Te shumë fjalë të bukura dhe nuk e di sa e gjej veten unë aty, të falenderoj. Por ajo që kam kuptuar unë në këto vite që jam futur kësaj rrugë është që nuk është të rëndësishme ajo që bën, se çfarë se sa ajo që je. Dhe se ne jemi shumë gjëra në jetë, bëjmë shumë gjëra në jetë dhe duan të bëjmë akoma më shumë shkollime, shumë mastera, të tjera, marrin pozicione ndryshme në jetë, por ajo se çfarë jemi, ajo bën diferencën. Tani vetëm Flor Gjini mund të gjente një spanjolle në Shqipëri që ka jetu një ndi, ta prezentoj ke ndia, a i është nona për zonë. Ka për një mjë. Ka ende element, ka ende element, besoj Suela dhe Maria do t'indajnë edhe me Fero dhe me gjithë publikun, sepse ndia ka festivale masive. Filet janë kërësorë. Dhe festivalet, një nga festivalet më masive është Holy Festival, po do doja që t'kishim festivali. Wow! A njësim gjyrave, a njësim gjyrave. Nëse mund të ftojmë pak stafin për nga prezentuar se çfarë nga ka siel Maria edhe Suela sot këtu, po mos e shumë ti Maria. Unë do doja të isha në atë festival. Qitë do donim. Qfarë kemi, what do we have here?
So here we have a sari, which is a traditional dress for women. Ah, okay. Është veshja tradicionale për zonjat dhe për grat. Yes, it's like three pieces, silk, very soft. And it's like 12 meters long. 12 meters? Yes. Pra është 12 metra I gjatë. E si vjet kjo? Yeah, yeah, yeah. Show it to us. Fute qik Alesia në talinit. Alesia. Hanje. So they go like this. Ah, Alesia. Wow. And now you have to come. Rodovolti Alesia, ish me kolla. Sko Alesia, sko. Ah, bravo. Prit, baje me do të një. Qa shpeshtje të bërë? 2 metra. Prit, se s'ka maruar. Tjetër, qaka? Po, Suela? Kur e provova në Indi, më zgjati 20 minuta për të veshur, ishin dy vajza indiane që e provuan. Ka i shumë punë. Njëherë e bërë gabim, pas ta e provuan prapë, me gjitha ato vetë janë indiane, e kanë veshur gjithë jetën sari, por ju deshën 20 minuta. 20 minuta për të veshur atë. Ne e bëm për... Ne e bëm për... Korekord. Për korekord, 10 sekonda, se ti gjërat i do shpejt e shpejt. Falë, mos është kjo ajo e... O pse I zbulon gjërat? Kalli fest. Që në këtë moment. Ajo më përqejo shumë. Ajo më përqejo shumë. Meshkujt e bëjnë shenjën në balë. Bindi. Apo jo? Bindi, pa. Si, pse vendoset ajo shenja në balë? Kjo është një qëndër energjetike, që njëhet ndryshet dhe si syri tret. A, syri tret. Pa, kështu që... Ja dhe momenti sublim, ku Alesia I bënë shenjën flor gjinit. Më fort, më fort. Publiku që do shënjën nga Alesia të rështojtë aty se s'keni kohë pas ta. Kjo është syni tret, a? Syni tret. Syni tret. Oke. Tjetër? Edhe mi mshelë këta dy me një ju shë. A, që është... Fero kafësit veçanta. What else do we have here, Maria? So here we have another kurta. Kurta pijama, which is something similar, what you wear. Ishte kjo, ishte pijame. No, no. People dress with it. Është veshja, është veshja të veshja. Po, për... Për është kallë kur të pijama. Dhe I për këtë, për në mështë... Për shpaka shumë e njashme me... Ok, më falë se unë harojnë dhe njëherë. Yes. Ok, ok. Here we have a lunchbox with different... Një kuti për drekën. O, dhe këte kemi pak e filmat e Bollywoodit. Po, që është ajo që e marin me vete. Që ka të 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 Okay, theater Mario? Because Indian cuisine is so amazing, no? Here we have Ganesha, which is one of the gods in Hinduism. Besoj Suela mund na e përkthej këtë më mirë. Ama një nga zotat e atyre, një nga zotat tipik të atyre, maja, këtë kuptova unë. Mendohet se në Indi ka shumë zotër, dhe me thënë ka një zotë madhë I përfaqësuar në format të ndryshme, dhe një nga format se si shfaqet zotin në to, ka qënë Ganesha. Përfaqësuar nga këpo, me ndojtë janë mbi 300 zotër. Suela, ne kemi problem malë, se ne du të flasim për një vënd si India, që është gjysma e kontinentit, me sa miliard banor, ka një miliard ka shku? Besoj sa po, nuk, how many people is about 1 billion or? 1.3 billion. 1.3, nuk ka kaluar, 1.3. Fero ka një pytje, 300 million. Që jemi në limitë dhe kohës. Do they believe in cow? Cow? Cow. Cow is a holy animal. They think it's like a mother. Ata besojnë që është mamaja. Lopa. Unë kam dëgjuar që në Indi është dhe bëtë dhe dora me këna. They paint their body. Yes, with henna. Qëfar simbolizon në ditën e dasmës henna? Qëfar simbolizon për këtë që? Përgjigja mund, kjo pjesa e kënas, henna që I thonë ata, Për dasëm, lujen edhe dhëndri dhe nusja, lujen duart. Interesant. Kjo për të qënë, në njëherë I qetson. Qetson dhe sistemi nervor, me që janë të gjitha nervat në pjesën e duarve dhe të këmbëve. E mrekullush. Sot mësuam gjërat mrekullushme nga India. Kemi Lali dhe Luli. Kemi Lali dhe Luli. Lali dhe Luli. India në ka përshirë gjithë. Dhe sot, Fero, të shofë është një nga kërësime të rrava I tjane që ke partit në tonde. Ke studio e së djelës. Lali dhe Luli, si dojtë valja pastaj? Gotera, gotera, rama, du. Gjane, gjane, tu, raja. Gjane, gjane, tu, raja. Në pret një kërësime të rrava I tjane, ku dhe Lali dhe Luli dojnë pjesë. Formë parë, djenë dhe
të marrin tavolinën, dua të falenderoj shumë dy të ftuara tona, Suela dhe Maria. Thank you. Me super kontribute. Faleminderit Enea për këtë koreografi, na e ke nxjerr shkumën gjithëve. Do të vijojmë tash momenti të rubrikë, do të shkojmë tek 100 fshatrat në ishull Lezhë, na çon këtë herë Elnisa me bashkëpunimin që ka me Ministrinë e Bujqësisë në nismë 100 fshatrat. Shohim se çfarë do të na prezantojë këtë herë ky vend. Ndjekim. Nuk ka rëndësi se ku mbërin, rëndësi ka që uthton. Kjo na bën që sot të gjendemi në një tjetër pozicion gjeografik. Jemi në Lezhë. Në dokumente turko-veneciane shpesh përmendet ishulli i Lezhës. Kjo për faktin se në vitet 1478 Lezhë u doq, u pushtua nga turqit dhe banorët erdhën pikërisht të jetonin këtu. Ishull Lezhë, fshati me një histori të malësorëve kelmendas, për rreth 250 vite të vendosur në këtë territore, është ndër fshatrat më të zhvilluar, me njerëz të emancipuar. Në vite ka një dinamik në rritje të popullsisë 3 deri në 5 herë. Për të gjithë ata që nuk e njohin, mund të themi se ky hotel, përveç vlerave arkitekturore, ruan ende sot e kësaj dite dhe historitë e tij. E kaluara dhe tradita vazhdon të ruhet ende në pjesën funksionale të rezidencës. Vila ishte vendi preferuar i ministrit të jashtëm të Italisë dhe projektuesit kryesor të operacioneve ushtarake, strategjike e diplomatike të Duçes. Qëndrimi në Shqipëri thuhet se ai kalonte pikërisht këtu, ku vinte me ushtarët, të shoqen apo miqt. Por kush ishte konti Galeazzo Ciano? Padyshim që figura e kontit Galeazzo Ciano është e njohur për të gjithë nga historia si diplomat i rëndësishëm, njeriu më i besuar dhe dhëndër i Benito Mussolinit. Ciano ka të bëjë me zhvillime ndër më të rëndësishmet përsa i përket luftës së dytë botërore dhe më kryesorja, fatin e Shqipërisë në vitin 1939. Turistët a kanë kërkesa të natyrës, dua të fle në dhomën e kontit. Ka kërkesa u gjatë, mjaftueshëm do të them që për të fitur në dhomat e. Për të fitur, do të them, edhe kjo është e bukur që do të them që ne po bëjmë, po rikthejmë një jetë atë që po flem te ish vila e kontit Ciano, po flem te ish vila e Memeçeut. Por çfarë ofron tjetër ky fshat? Relivi fushor, i rrethuar në veri nga lumi Drini, në juglindje nga laguna e Vajinit, në perëndim nga plazhi i Vajinit, ndërsa në lindje nga qyteti Lezhës, e bëjnë një zonë të lakmuar për të jetuar e sigurisht për të zhvilluar turizëm. Disa kilometra më tutje gjendet një ishull që ndan detin Adriatik nga laguna e Vajinit. Laguna e Vajinit është laguna më e famshme këtu. Laguna me vlera unikale në bregdetin Adriatikut përbën një pasuri të pamatshme të lidhur ngushtë me jetën e këtyre banorëve, që në gjenezën e tyre. Banorët e ishull Lezhës kanë ardhur duke ushtuar, për fat të keq, laguna u zvoglua në sipërfaqe gjallësa. Kjo lagunë tashmë nuk përdoret dhe i përket popullsisë vendore, si një destinacion i pëlqyer turistik që pret çdo vit me mijëra turistë. Zona e parë mbrojtur e Shqipërisë, si një interiër i veçantë, ishte i qarkuar me një sipërfaqe ujore në formë kanali dhe prej aty shtrihej sipërfaqja e lagunës deri në bregdet. Duket se Cianos nuk ja plotësonte kërkesat vetëm hoteli luksos për kohën, por ai donte të ushtronte gjueti, vozitje me varka, peshkim e tjerë. Pra në shërbim të hotelit dhe klientëve kërkoi dhe sipërfaqja që e qarkonte, ajo që sot quhet Laguna Vajin. Ndonë se nuk gjëndet ndo një dokument i shkruar, por logika thot se vetë konti kanë nxitur autoritetet për kace italiane që qeverisnin vëndin ton të miratonin si pas regulave shpaljen zonë e mbrojtur të lagunës. Përveç se një nga zonat më të vizitueshme në veriun e Shqipërisë, për vëzhgimin e turizmit të shpendëve ujor, kjo zonë është shumë e njohur dhe për gastronominë e veçantë, të cilin Chef Giorgio do të na i prezantojë tani. Për çfarë quhet më shumë kjo zonë? Nga të gjithë
tavolina që ne kemi sot? Nga gjitha, qëndrin kemi ndjalën e ditit, të thon, kemi dhe kecin, që është sezonal, dhe mund të gatojmë po këtë dhe me perime në prush, që është shumë i shishëm. Kemi turshit e shpivës, kemi dhe bukën e misë që po e gatojmë vetë me shëllirën e djathit. Me shëllirën e djathit? Djathit, po, që përgatitët. Këtë janë tradicionalit zonës? Tradicionalit zonës, po. Udhëtimi mbetet ndjesia më e bukur për njerëzin. Në mbyllje, dua të kujtoj dy vargje të poetit shqiptar Xhevair Spahiu, ku pas një udhëtimi shkruan: dua të ngre një monument për syt. Shumë moti, mirë keqe me ty. Daj, t'ko në thomë moti, beso këto ti, edhe njëri për ty. Fraj, aj, edhe burgë me majt nuk ka marrë. Qpa të spiti neve me nga dollë nuk ka gale. Kjo të është një triumfon, së është shumë e madhe. Pak të ajo shkon të rritë mirë zoroje. Kejto i ting të jo nuk janë lajme. Sa të shqita sytë nuk dojnë që tërpamje. Rillin sere puti unë e buzin tëne. Baby fell se mërë ty t'maj. S'mona me në në mama, s'mona me në në mama, s'mona me në në mama, zemër në lija. S'mona me në në mama, zemër në lija. Më faj që për shumë valentin ku marru me t'bletë rënda file. Po për mu shumë valentin vesh një dit mu ku në palidhje. Fajl që për shumë valentin, ku më rrumet bletë rënda file. Po për mu shumë valentin, vesh një dit mu ku në palidhje. Peshët qytetin dritore, me një kyqje, peshje i pomje. Kujtime t'alo po më shfoqen, për ty për i qutë zonë të notën. Zemër edhe nëse flej quna prej undra. Dispiru me prej menimet momenteve tona. Su një arroj sende që me ty diku i buna. Su një arroj fjallë që me ty diku i fulla. Kallë zë më pushimi, ku të shvi për ty. Kallë zë më pushimi, se vë du me t'po ty. Baby let me love you, love you like a love song. Baby hajde pimi, rose e bashkë dhon. Kallë zë ku pushimi, ku të shvi për ty. Kallë zë më pushimi, se vë du me t'po ty. Baby let me love you, love you like a love song. Baby hajde pimi, rose e bashkë dhon. S'mona me në në mama, s'mona me në në mama, s'mona me në në mama, zemër në lija. S'mona me në në mama, zemër në lija. Shumë shumë moti, mirë keqe me ty. Daj, t'ko në thomë moti, beso këto ti. Baby fell se mërë ty t'maj. S'mona me në në mama, s'mona me në në mama, s'mona me në në mama, zemër në lija. S'mona me në në mama, zemër. Që t'ishin këto. Falënderit edhe për juve për ftesën. Si u ndjeve Jerkë e Dia? Si u ndjeve? Jemi në momentin finale duke përcjellur ferën. Kush do foto por jashtë dali shpejt e shpejt se ka minutazhin e kufizuar. Kufizuar. Gjithmonë. Po. Hajde, si u ndjeve këtu njëherë? Çfarë mendi? U ndjeva shumë ekstrem mirë edhe herën e parë kur qomorte kë, jam ni pak se mi bëshin 300 pyetje. Po tani. Tash
Tash më ka rrësë këtu. Po përte se ka dhe një furë. Për Erminit. Prince, s'ka mbaru akoma, të një. S'ka mbaruar, e ka dhe një furë një të më merak. Si do i kështi, pa ura orin cik mjën nga onë. Kër dollën ato lajmet që Arbenita mund t'ishtë 7 zanë. Ti vetë u trëmbe, apë i theshë, që që meri dita për të bërë baba? Që shkesha një 10 sekunda ma erët, që ta që shkesha, kom kesh kër e kom po këtë lajmë. Vërtet? Vërtet. Po ti... Së është e vërtet. Jo, jo, po ti, a patë pak frikë? Së është e vërtet në regull, po të zuri frika për të tja? Jo, jo, mërë nuk më zënë frika, a i ketë qiftet e strodës, do me thonë, po bojë fëmija. Amo nuk është ku a jem tash, menoj që... Jo, jo, ti kje koma nevoj. Kom nevoj dhe me thonë abeten që është mu fokusu për karjerë, për fonsat e me, për njerës që dojnë me një muzikat e mija, se une nëse vendosit mu bo Bob atër, edhe pse Bob, kështu në muzik jam, po nëse vendosit mu bo Bob... Marë mikrofonin? Se Bob, se Bob muzik jam ta. Une së mëna mu mirë tana me fonsat e me, edhe së mëna mu mirë shumë me karirë, kështu që njerim të fokusu të fonsat e me të dashamirë. Falem derit Fero, që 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 Një zemrë, për që zemrë e Feroz për gjithë faset e ti. Për gjithë faset e mi, ku mund të fokusonë? Ja, ja, ke kamerë atje. Ja, ku kemi kamerë. Gjoku, se po more kamerë, këtë doja përsh... Doja të flasë pak për faset e mi. Shko direk e kamera jodë. Ja, këtu. Aty, fokuso, qëtëso, dhe kjo është momenti jodë. Faset e mi, kejt juve që më për cjallim, dëni, që një mesoja, më ngëni muzikat, më super të një, Feru ju dënë te i mosë, shumë. Edhe publicitet, Feru, Feru, jetë publicitetin ati, publicitetin. Dhe shikoni, pas pak, gang, gang, kemi një publicitet. Dashur miq, por aji që vjen tani është një miq special, Yni dhe Yni Vinës. Pa tjetër, kemi histori për treguar me të vërtet. Dhe është një personaj që në ndryshon një herë pas tërë. Bender Hemi! Mirë se na erdhe. Si ke qënë? Amore. Si jeni mërdjema? Beni pas ka ndryshuar nga hera fundit, kure kam pa unë. Jam bërë si turk. Pa mustaqe njerë. Jam bërë si turk. Po që nekdo mustaqet kanë lidhje me rolin e fundit? Kanë lidhje me rolin, sepse problemi është në këtë vap, edhe me këto kushte që ne bëjmë teatrë, të mbash mustaqe artificiale është problemi madhë. Pas e kalujem këta volina, një pytjet. Si ka lobe ti nga këto role dramatike që imësuar në të shovin ty? Dhe kjo komedia mëlla, ka qesh gjithë Tirana me këto. Kushtë ka thënë që unë s'kam pas luajtur komedi. Si në mësune me komedi? E, pra si më mësu kjo. A, duhet thënë mësumi ne? Duhet mësumi. Letë shkojmë ke Bender Hemi. E, janë ka volin direkt dhe bëjmë një biset shkurte. Unë të të mundi i parë. Ben vjen me magjia Josef Bider. Josef Bider. Bider, okej. Josef Bider, sepse... Kemi tendencën ta themi në anglisht, po e ke shqiptarizuar dhe ti pak. Jo, kjo është Gjerman, faktikisht. Okej. Kjo është Austriak, është shkruar në gjuhën Gjermanike, është shkruar nga dy autor, një dramaturg dhe një aktor. Dy miq me njëri tjetrin, të cilët arritën konkluzionin që duhet bënin diçka për teatrin. Dhe ideja është një rekwiziter i cili hynë për të bërë punën e ti në skenën e teatrit dhe gjenë spektatorës sepse ishtë anulluar shfaqja. Dhe nuk di që të bëjmë me to. Hapë dritën, bëllë dritën. Nuk i beson syve. Pas taj fillon i thot atyre, po që bëni këtu juve? Jo se faj nuk është një juaj, po faj është një joni. Po duhet dilni për jashtë, nuk duhet dilni për jashtë dhe... Filon dhe tregon pastaj gjithë shka që ndodhë brënda teatrit. Gjithë cilën unë e kam shqiptarizuar pak. Në version pakës shqiptar. Normalisht sepse kam ruajtur si të tuash strukturën thelbësore të shfaqjes, kam ruajtur trungun e dramaturgjisë, por degët ti kam krasitur si pas mënyrës. Po jeshtë ndruar aty në disa personaje. E, normalisht është ndrohet Josef Bider në disa personaje. Është një personaj të cilin unë e kam nveshur dialektit Tiranës. Po?
për motivin e vetëm, sepse të gjithë ata që kemi pasur rreth rrotull vetes të këtij zhanri, të këtij zanatesh, të këtyre zanateve, profesioneve si rekuizitieri, punëtor të skenës, kanë pasur një lloj dialekti brenda tyre dhe duke pasur parasysh që është edhe një kujtim për to, për të ardhmen, edhe për jetën e tyre. Ndoshta një kujtim edhe për ato që nuk janë më në teatr. Ti ke patur edhe role të femrave në shfaqje. Ke patur ndonjë lloj dileme ti sjellësh për publikun shqiptar apo jo? Po, jo, janë thjesht role, nuk janë role. Unë luaj femrën faktikisht sepse luhet Carmenin dhe luhet një nga balerinat më të mëdha bullgare, e cila të cilën ky e ka parë Jozef Bider e ka parë live në Kush do ishte Ben? Kush do ishte në një rekuizitier me emër i rëndësishëm i teatrit ton kombëtar? I rëndësishëm? Që ka qenë dikur për shembull? Edhe dikur, me të një emër sepse na ngasoi ti tani. Ndoshta jo rekuizitier, po një njeri që merre me të gjitha. Quhet Tocia. Tocia fatkeqësisht është lart në qiell edhe na shef që atje. Megjithatë, kjo vepër është një omazh për gjithë prapaskenën e teatrit, për gjithë njerëzit të cilët punojnë dhe puna nuk i duket, për cilët duhet kemi edhe pak respekt më shumë. Neve aktorët, ne VIP-at. E vërtet, e vërtet. Po më është dukur sikur ka patur edhe ca kunja. Apo na është dukur neve kështu rastisht? Varet çfarë mendon kunja, për shembull. Në një thumb i lezeqëm shumë, i kamufluar. Thumb, a i flet për aktorët, flet për tenorët, sepse është rekuizitier i teatrit dhe i operës. Flet për regjizorët. Unë kam marrë gjërat më pikante, kam treguar histori të gjigandëve të aktrimit shqiptar, të gjigandëve të operës shqiptare. Për ta sjellë sa më afër, sepse kur të tregonte një histori për Hansin apo për Siegfriedin, e qartë. Edhe ti ngelesh domethënë si publik thua, po mirë, po pse ma solli Beni mua këtë? Pse ma tha? Sepse mbetesh jashtë sido që të jetë. Ndërkohë që kur e shqiptarizon, kur e bën çik më. Flet aty për shembull për një drejtor që luan Kuqezi, vjen një herë vetëm në zyrë. Kuqezi si shqiptar domethënë. Po pra. Ishte të ky një thumb për shembull. Jo, nuk ka. Domethënë ne kemi gjetur prototipat e njerëzve të cilët mundet të dhe nga që nuk punojnë, merren me gjëra të cilat nuk vlejnë për shoqërinë. Dhe ne fenomenet të tilla të shoqërisë ne i luftojmë apo. Të dalim pak disa pamje të filmit që ke pasur me Nevinën. Kemi qenë bashkë në të film dhe është pikërisht ky moment që Beni largohet dhe unë dua të kujtoj një moment. Ndoshta nga më të tmerrshmit për mua. I vetëm takim që unë kam patur me Benin ka qenë pikërisht skena kur ndodhe një shtën pjesa më problematike dhe më kulminante e gjithë filmit dhe vetëm ajo që unë takon me Benin, Beni përfundon duke më shkulur flokët. Si është kulur? Se unë vetëm qeshja. Ishte pa mundur që mua mos i kapte e qeshja ndërkohë do të ishte shumë serio. Jo. E thjesht e kisha kapur nga flokët, po mënyra se si unë e shikoja në Benin ishte shumë e rëndë. Unë mundua Benin. Benin mendonte që ky është kriminal. E konsideron veten Benderhemi koherent tek situata dhe çështja e teatrit? Ndoshta më shumë se koherent, sepse kam shkelur mbi veten për hir të mirës së madhe. Për gjithçka. Për asaj që unë mendoj që është e mirë. Okej. Okay. Lali dhe Luli prezentojnë me Benderhemi zyrtarin. O Manush, merë Sirolapsin, se tras Sirolapsin që parë. Ma e Sirolapsin, i madhje. O Beni! Kush është Lali dhe kush është Luli? Lali jam unë, kjo për një kërë një blu. Po më dukesh luli ti. Kjo është loja. Beni është i rëndë si vjetër, vendalidem, babadem, si Benderhemi nuk gjenë tjetër, për dashni e për hare. Nuk e ke keq, jo. O Beno, o me qërbone. O me, si ke qendi më? Mire, me e përmen se je i vetëmi tironës që të vetëmen pronë që ka, është aktrimi.
Beni, kam edhe ca letra, po i kam letra, thjesht. Po pse më bashkosh, Beni është kjo, kjo është Beni, po bashkosh. Po kush është, po? Po kjo është Flori, po Flori, të njerës dhe fate, manush, a e bani më Florin. U të shmanda të gjithë shqiptarët për Florin. Tash jam turk, më fakt. Më kujtojt, manush, më kujtojt, kur u fut Flori në burger, disim tha babi. Na këto dy paketa ta dhe qoja Flori të burgu bëjtë të ta. Po prit, kur vran Florin tek njerëz dhe fate, po gjithë Shqipëria duke mbajtur zimor e ti filluan duke shkuar për ngushëllim të njëri tjetri. Ai na bëj dashur, ai shoqëra bëj dashur. Ç'është vërteta, edhe tani më nisin mesazhe nga burgjet, po unë nuk i tregoj sepse më nisin me telefona privat, kështu që. Po, e di që të kemi bërë dhe një quiz për të vërtetuar se Samiri një kolegët. Hajt. Kush nga kolegët është ky? Por jo Milo për kokën tënde tani ku merresh ti nga kinemat? Tantan. Fillon me M. A, me Diu. Jo, Milto Kutali. Ku ma gjete. Kjo nuk falet, kjo nuk falet. Kjo nuk falet. Se është regjisor. Ma thuaj edhe një herë të lutem. Por Rio Milo për kokën tënde, po ku merr vesh ti nga kinemat, mor Milo? Se s'ka shumë batuta Milo. Imagjinoje Milo ka vetëm një batutë. Ja ku qej. Kjo është, se koncert vitin 36. Po, po, tjetër. Bravo, bravo. Po këtë tjetëri, kush është? Gërmo tare, gërmo. Aty ka pse urqërin e gordur. Bere, bere. Ky dje, të gjithë e dingë, të gjithë e njojë. A, po, e njojë. E njojë, Kadri Roshin. Me po gjete këto të fundit, bravo të qofë. Po. Hyq kapelin e Burgasur dhe hajde me mua. Mos është bujarë së qëri ugi? Pjej, mami bujarë së qëri ugi. Po kjo, kush është kjo, kush është kjo? A, mërë se... Ti ka uri deni ti erdhur në këtë fshat. Pra daj më sushit më këtëre burave të ndeshëm. Kjo është Andon Qezari që gjerë rastin dhe ta përshëndes. Mi, papari, e rastin ta përshëndes, sepse është një nga figurat e ndriturat të atrit shqiptar, të cilin e kanë harruar, edhe është fatkeqësi e madhe, sepse ne harrojmë shpejt. Pra ndaj jemi këtu ku jemi. Kemi gërmuar Ben në si historitë tua private dhe e vështirë gjejmë gjëra. Po diti do të dishti që Ervin Kurti gjithmonë gjen dhe zgjon gjëra. Gjithmonë gjen gjëra Ervin Kurti. Vini. Unë gjithmonë gjej gjëra. Por shumë, mua në shpi ti më dukesh si Flori i njerëz dhe fate. I ashpër? Në shpi? Vetëm ashtu si jam. Je i kundër. Ndryshe fare, ndryshe. Sidomos me atë engjëll që kam në shpi, nuk mund të jem dot domethënë si Flori i njerëz dhe fate. Megjithëse edhe Flori si ishte personazh negativ, jo. Jo, ishte pak mistrec. Ë, pak mistrec. Po tani pse thotë gjithve që goca më ngjan mua, ndërkohë që ajo ka gjithë pamjen dhe fizionomin e Ilvës. Po ku duhet të pasë? Si, mendojeni juve, nuk e di. Mu duket më shumë si Iva. Si mund të jetë Iva? Vajzë, si mund të jetë? Ka drejt Beni, ka drejt Beni. Dgjoj, po pse janë zi jetën Ivës më bëri i futesh me kupus me bal në shtëpi? Ë, kjo është e vërtet. Po ndodh më se në Shqipëri jetojmë, kështu që balta është pjesë e jetës sonë dhe vjen bashkë me neve, kështu që ç'do. Në vend që ta përmirësosh, shkon e duhet të punojnë si gra. Ja, ja, ja. Shiko, me që ishim tek vajza, kush qanë më shumë në shfaqet e Darlen, kërëshe, ti apo Iva? Ty të vërtetën? Unë dhe jo shumë vonë, po ishte para 3 muesh, 4 muesh, kam qarë, po kam qarë shumë. Seriozisht? Kam qarë rreth 5 minuta dhe nuk pushoja do të sëqari. Po pse, Flori, pse në qanë? Se... Që ndjesi e të kryon, kur vajzat delë dhe reciton dhe luan një rol? Se beni, duaj. Flori, pasë më shikësu, po. Më thaj. Po nuk e di se që ndjesi e më, do të thënë, më erdhi, po vërtet ndjesha shumë, ndjesha edhe mirë dhe keqë dhe... Nuk e di, ishte një... Më rodhën lotët vetë vetiu, ishte... Po e Mary Thomas është... Një vlasë në i motër, dhe i zoni asaj, e fundit. Ore, kine vënë në projekte apo jo, vlasë e motër? Nuk ecët me projekte në Shqipëri. A, nuk ecët, sa dali. Shqipëri është rastësia. Ben, derhemi të këtë djejë, dashoni. Ben, dhe do vazhdojmë kemi që punë prapë bashkë që do qëndrosh me Nevinën dhe Nevin Kurtin. Sërish momenti i Suelës në këtë takim të dytë. Mos gabofsha është momenti i Gërvishjes. Jemi në pjesën e dytë të lotarisë kombëtare, ku, si që theksuam pak më parë, kemi bërë traditë tani luaj me produktin e ri të lotarisë kombëtare. Ku sot do ta ketë dikush tjetër mundësin për të bërë pjesë e lojës? Afro Enea? Enea, qëri jonë, si ku t'ish tjetër? Spektakli i Enea. Enea ka kuajtur dhe njerë më parë me ne, të shohim, edhe ka qënë fituas. Fitova shumë atërë, fitova një mi lekë. Rëndësi ka, rëndësi shpër është pjesë marja dhe loja, por sot nuk i djetë
Ta nisim pa u mërgo. Oke, gati. Kjo është ajo bileta që tjep dy mundësi, si shtot Suela. Në rast se je fitues, duhet të kemi tre shumë atë njëjta dhe fitojmë pa të shumë parash. Kemi dhe pjesën e lojës bonus, ku në rast se jemi fitues, duhet kemi simbolin e lotaris komtare dhe fitojmë shumën që ndodhet poshtë i simbolin. Deri tani kemi shumën 50.000 lekë të reja që janë të njëjta. Kemi dy shumë a shparash të njëjta. 10.000 lekë të reja, 500 lekë të reja, 3.000 lekë të reja, 500.000 lekë të reja. Kështë kjo momenti lojës bonusit. Jo, ngo. Më vjen keq që nea, po kjo bilet nuk rezultoi fituese. Që nga për mua kjo. Duhet insistosh. Duhet insistosh, por jo në këtë rast. Jo në këtë rast, kështu që një tjetër. Do të japim mundësinë dhe në backstage sigurisht, po edhe këtu në studio. Po mirë, tani e nea, fal pak se e nea me Suelën janë, jeni duke bërë atë përgatitjet për atë gjë? Po ti nuk ta lë të surprizën, a? Të shohim çik publiku. Bëni atë, çao bëni se ju pash. Ufem talim për pastaj. Jo, tani më çfarë pastaj kemi kohë, ç'ka pastaj? Ja, këtë. Bë, hajde, këtë. Hajde. Dhe shikojmë pastaj gjithë. Faleminderit të neja, faleminderit të neja. Faleminderit ju. Të ndjekim anush një fitues të puntatave të kaluara. Bëhet fjalë për zotin Adriatik Basha nga qyteti i Kuçovës, i cili ka fituar 40.000 lekë të reja, 400.000 lekë të vjetra, ku siç e shohim është paraqitur në pikëshitjen kryesore të lotarisë kombëtare, ku ka tërhequr shumën e tij. Me biletën Mega Cash 777. Biletën Mega Cash 777. Tjetër produkt që në kërkuar i lotarisë kombëtare. Po. Dhe të vazhdojmë me telefonatën e radhës, me telefonatën e dytë. Ne fillimisht do të ndjekim një përzgjedhje elektronike, përzgjedhje që bëhet nga lotaria kombëtare, ku shfaqen tre numrat e fundit të personit të përzgjedhur, duke qenë se ruhet plotësisht privatësia e tij. Sot zbërë fare për zgjedhje. Sot, kë qytet është në? Nga që nuk para po gjej gjë, unë betem kë qytetet Peshkopi, Kukës, Tropoj. Një nga këto, me zivoj pres. Le të shojmë nëse do e kenë fatin këto qytete. Alo. Alo, përshëndetje, ju telefonim nga studije së Diellës. Po. Si quajeni, zotri? Ardis. Ardis? Nga cili qytet jeni? Nga Kavaja. Nga qyteti i Kavajës. Po. Bash do të luaj me produktet e lotarisë kombëtare këtu në studio, të cilat ti ke patur mundësinë që ti luash dhe në pikëshitjet tona. Ke qenë fitues i shumave të ndryshme në pikëshitjet tona të lotarisë. Kam qenë fitues i shumave para shumë mesatare. Por do të kesh mundësinë që të fitosh një shumë të mirë dhe këtu në studio në së Diellës. Po. Jemi gati. Kujdes me këta Kavajës se këta janë tipa indiferent. Këta ja, ja, siç është ky këtu gjithë kavajse. Edhe me shumë. Ora, me entuziazëm, ora, ç'është kjo punë me juve? Flet me Suelën. Çaj ti, punëtor, punon çaj. Ja, nga të prash dhe mos më gatra me kavajse. Ama tani fillove ti. Dëgjo. Po. Bëj edhe një kompliment Suelës më burr, ç'është kjo punë? S'ndodh për ti të flasësh me Suelën. Nuk ka nevojë për komplimente jo. Hajde, kjo duhet, kjo duhet. Eci. Ai dis kemi disa bileta këtu në studio, pra, siç thash edhe pak më parë, të cilat ti ke patur mundësinë që ti luash në pikëshitjen e lotarisë kombëtare. Pa. Kemi biletën ke 777, kemi fito deri në 250.000, milioner për një vit dhe rubinë. Të duhet të zgjedhësh një nga këto bileta. Ke 777. Kemi zgjedhur biletën ke 777. Po. Oh, okay. Kemi 4 bileta në lojë, të cilat janë të 4-ta fituese, por me shuma të ndryshme. Kemi biletën numër 1, numër 2, numër 3 dhe numër 4. Të duhet të zgjedhësh një nga këto 4 bileta. Numër 3. Kemi zgjedhur biletën numër 3. Për qënë fitues në këtë lojë, numrat fitues duhet të jenë të njëjtë me numrat tuaj dhe fitojmë shumën që ndodhet poshtë numrave tuaj. Mund të fitojmë pra deri në 500.000 lekë të reja, deri në 5 milion lekë të vjetra. Fillimisht do të kërvishim numrat fitues. Kemi numrin 6 dhe numrin 14. Lotaria kombëtare na ka dhënë 6 shanse për të fituar. Le të fillojmë me numrin e parë. Nuk kemi një kombinim fitues, të vazhdojmë me numrin e dytë. Për sëri nuk kemi një kombinim fitues, kemi dhe 4 mundësit të tjera. Vazhdojmë me numrin 3. 6, kemi një kombinim fitues, fituat 10.000 lekë të reja. Po, faleminderit. Deri tani në çmim fitues, shpresojmë që të kemi sërish kombinime fituese, vazhdojmë me numrin 4.
Nuk kemi një kombinim fitues, të vazhdojmë me numrin 5. Kemi simbolin e dy shtatave, fituat 10.000 lekë të reja. Dhe kemi numrin e fundit. Kush pretendon të jetë fitues edhe kjo? Përsëri një kombinim fitues, fituat 10.000 lekë të reja. Në total 30.000 lekë të reja, 300.000 lekë të vjetra. Shumë faleminderit. Shumën mund të atërishi në pikëshitjen kryesore të lotaris kombëtare, cila ndodhet në Tiranë. Faleminderit. Faleminderit shumë për telefonatën. Faleminderit juve. Okej. Por ja pojmë ngjitje të presim në Tiranë. Ora, më duk i ri këtu. Jep njëra të njoftimin e 18 vjeç se kanë shumë çfarë për të thënë. Atë do ta lë ta thuash ti sepse nuk e harron kur. Mos harroni pra, mosha minimale 18 vjeç. Sefe. Okej. Ne do kemi sërish, kemi një njoftim tjetër të rëndësishëm nga lotaria. Sigurisht kemi njoftimin se si mund bëhemi pjesë e kësaj loje, Manush, ku ju mund të blini biletat tona gërvishtëse, të cilat gjenden në çdo pikëshitje në gjithë Shqipërinë. Telefononi në numrin papagez 0800-06-39 ku mund të regjistroni këto bileta apo të aplikoni në faqen tonë zyrtare lotaria.al/ediell. Kumidis telefonatave dhe aplikimeve, disa për ju kanë mundësi të përzgjidhen dhe të bëhen pjesë e lojës tonë këtu në studion e së diellës. Faleminderit Suela, momenti është për Angel Shkiron dhe sfidën e saj me Vender Henry. Ku konsiston sfida sot? Përshëndetje Manush. Unë kam patur faktikisht Manush shumë pak ditë kohë për të përgatitur, prandaj edhe nëse dal keq, uroj që zysha ime e gjeografisë mos më shaj dhe mos më urrej. Pavarësisht unë kur jam qenë 8 vjeçar kam qenë shumë zënë mirë në gjeografi. Çfarë sfide është Angel? Po të para përgatis Manush se e di që do ma nxish jetën. Atëherë, secili prej nxënësve që janë në publik, aha, mbajnë nga flamurin dhe emrin e një shteti të ndryshëm në botë. Pra gjithë shtetet e botës. Ja ku i kemi. Ja shpikojmë dhe dremit lojën, a? Po. Dhe... Qa duhet gjenë e tani? Qa duhet gjenë? Ne duhet gjenë kryeqytetin e Cecilit për i tyre. Duhet a gjenë Angel në shpak. Angel është e gjithë përshkë. Edhe Beni tha që do më dimë. Ja, ja, mirë, Beni në një. Tani, publiku, si një kamër shpet e shpetu. Publiku është a i? I cili, do më thënë, duke parë flamurin të gjesh kryeqytetin. Ma e për të shpet e shpet? Atëherë, ndoshta ti Manush, së bashku dhe me ndonjë tjetër nga... Argentina. Ja, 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 ja. Buenos Aires. Ku e ke Biondinën? Prit, prit, prit. Argentina, Argentina. Një sekund. Jo, dikush tani duhet zgjidhi flamurin dhe unë duhet gjithë krye qytetit. Si pra, mos u lodh, ja. A do jesh ti, Manush? Një sekund. Ja, unë. Prit, një sekund. Ajde, Manush, ajde, që operatori i jesh zakonshëm. Gati, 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 gati. Kjo, këtu me kryq. Prit, qokëm. Finlanda. Finlanda. Oslo. Jo, jo, ma dhe ta bini. Helsinki, do thoja. Finlanda? Një kaput. Oslo është e Suedis. Prit, se s'kam barua. Finlanda, Helsinki, që thua më? Kuja? A ishte Helsinki? Prit, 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 këtë qëni këtu? Që është kjo? Këtë këtu? Që? A ishte Afganistani, Kabuli? Ti, goca, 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 goca. Yeah! Një duha të rëkiti për mua. Ajde, Manush. Prit, tani, prit. Më falë, Finlanda, kush ishte? Kjo jeshilja këtu, ndalë prit. Ku është? Ajo, ja ku e ke. Nuk e ledzoj, dale? Ja. Nigeria. Që e mbrapa? Niger, Niger, Niger. Jo, së është Niger, jo. Niger më duket po. Me qa fillon? Ja, si gjë nuk fillon. Me a? Addis Abeba. A jo, Addis Abeba është një tjetë. Një sekundë, dua të të regoj diçka. Kam shëhur një bombë. Etiopinë e kisha shëhur. Addis Abeba. Kush është kryeqyteti asaj? Si? Abuja. Aja pa Abuja ma nise ma i mëndë. Abuja, prit përse ishtë ta gjojnë dhe abunë. Prit ku jetë? Një se gjeta, dy. Një ishte gabimi benit. Hajde, tjetra, shpejt Manush. Ecim, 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 këtu, kjo këtu. Po... Kësë për marim vesh, Ekuadori. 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 Me qa fillon? O, e, gjëskira, a kemësuar apo jomi? Me qa? Me kë? Kito, kito. Karaka, karaka. Karakas. Si? Kito, e... Kito pra kito. Ullu, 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 ullu. Manusha, ti se ti ke mirë. Manushi, po. Këtu, këtu, këtë qëni këtu, prit. A vash, Luksemburgu ka Luksemburgu në shtetë qytetë. A, saj male, këtu, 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 këtu. Vashdo. Krye qytetë shtetë. A i me kapele, me kapele.
Rusia apo Moska, Manush, po, po jo kaq thjeshta, unë vërtet thash mi gjën çik më thjeshta. Ja dalim tre fundi, tre fundi. Atje ja. Kush është Manush? Tanzania. Po gjetë këtë, dal, stop. Po gjetë këtë fiton loje. Ku gjetë këtë Tanzania? Po gjetë këtë fiton loje. Atëherë, vetëm thua shkruajnë e parë. D. Si? D. D. Dodoma. Po? E gjeta, e shef? E fitoj lojën, mamë. Edhe një tjetër, hajtë një tjetër. E fundit fare! Edhe një tjetër. E fundit fare, e fundit fare. Si jemi në limita. Ndërko, Nevin, hajtë pak, Nevin e shtyllë, hajtë këtu. Hajtë këtu, se ti të përdojsh. Ti të përdojsh shumë një ka. Kjo këtu, kjo këtu, kjo këtu. O, bo, bo. Kush është? Polonia. Varshava. Varshava. Lezoj nga mrapa. E fundit fare, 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 fare. Kjo, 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 kjo. Kili. Kili është... Ha, Kili. Se... Ha. Me së fillat. U lezohet Santiago, mos e afrojt shumë se lezohet. Do ti mos u kthe? Problemi është që unë e mësova që mirë kamerën, sa që nxjerrte nga mbrapa. Soni u kameraman, soni. Eja në vinë, eja në vinë. Filloj ti për transparente, Manushi. O, dere, si quhet kjo, sfide fituar nga Endi Shkira për jo? Pa diskutim që e fituar. Po jo me Shkira. E fituar me gjithë zemër. Në fakt ka qënë, diçka e vështirë. Lërsojt për pjekja. Vetëm për dy ditë. Ajo nuk i gjeti pjesën në të madhe të gjërave. Jo, a Manush, po se ti... Letaj kurajojmë, letaj kurajojmë, letaj kurajojmë. Nuk të endë. Falimderit. Do të shkojmë në një tjetër rubrik tashmë. Të lindësh i bukur vërtet është fat, të lindësh i bukur shpirtërisht është akoma dhe më shumë fat, se kemi mungesën shqipërin këtë drejtim. Me gjitha të... Aman, një lapsuse. Jo, nuk japim do të zidhja atyre që se janë bukur shpirtërisht, por nga ana fizike e siku që ju japim drejtim, kështu që hidhni një sy materialit nga klinika NASA. Jemi rikthyer në klinikën NASA për të folur këtë herë për trajtimet dermoestetike, të cilat janë të këshillueshme ose jo të kryen gjatë periudhës verës, duke qenë se jemi në prag të saj dhe të gjithë do donim të dukeshim sa më mirë. Jam bashkë me doktoresh Sidita Boriçi, përshëndetje. Përshëndetje. Doktoresh Sidita, them tani se diskutimin ton pikërisht me ato trajtime dermoestetike, të cilat nuk janë të këshillueshme të kryen gjatë periudhës së verës. Cilat janë ato dhe pse nuk këshillohen të bëhen? Është vërtet që ne duam të dukemi të bukur dhe të shëndetshëm gjatë gjithë vitit. Por janë ekzistojnë disa trajtime të cilat konsiderohen jo shumë të sigurta gjatë kësaj periudhe, pra gjatë periudhës së verës. Për arsye sepse rrisin në ndjeshmërinë ndaj diellit dhe duke qenë se rreset e diellit intensifikohen në këtë periudhë, edhe mbrojtja nuk do arrim ta bëjmë ashtu siç mund ta bëjmë edhe gjatë pjesës tjetër të vitit. Pavarësisht se risku i diellit ekziston gjatë gjithë vitit, siç e kemi thënë edhe më përpara. Ndër këto trajtime, mund përmendim trajtimet me laser, sidomos ato ablative apo jo ablative, të cilat prekin integritetin e lëkurës, duke bërë që lëkura më poshtë të ekspozohet dhe në këtë mënyrë është më delikate dhe më lehtësisht e prekshme, më ndjeshme ndaj diellit. Në trajtimet e tjera, përmendim trajtimet me laser për epilimin e qimeve, pavarësisht se këto trajtime mund t'i kryejmë edhe gjatë periudhës së majit apo qeshorit, pra është periudhë e cila na lejon vazhdimin e trajtimeve deri nga gjysma e verës. Lazeri targeton rrënjën e qimes, targeton pigmentin që ekziston te rrënja e qimes. Në qovë se aplikohet në një lëkurë të nxirë, pra pas periudhës së pushimeve, atëherë lëkura ka risk që të krijojë njolla, qofshin ato kamfe në fillim dhe pastaj të bardha. Pra na jep një pamje jo të këndshme, pavarësisht se janë efekte kalimtare. Një trajtim tjetër është trajtimi me peeling, sidomos trajtimi me acide në përqendrime të larta, sepse pilingun me acidem në përqendrim të ullët mund të vazhdojmë edhe gjatë periudhës së verës, apo kur i përzgjedhim acidet, pra kur i përzgjedhim substancet, të cilat janë me përqendrim të ullët, dhe lloji i acidit mandelik i cili nuk e rrit aq shumë ndjeshmërinë ndaj diellit. Po trajtimet të cilat janë të këshillueshme të kryen në periudhën e verës, cilat janë? Mund kryen të gjitha trajtimet bazike, pra pastrimet e thjeshta, pastrimet që ofshin ato mekanike apo me aparaturën hidrafacial.
Këto janë pjesë e kujdesit të përmueshëm të lëkurës, prandaj rekomandohen të vazhdohen gjatë gjithë periudhës së vitit, edhe në verë. Janë të gjitha trajtimet me injeksione, si mezoterapia, plazma e pasuruar me trombocite, toksina botulinike, si botoksi apo disporti, apo trajtimet me filler apo mbushës kosmetik. Gjithashtu edhe trajtimet me aparaturat të cilat janë të bazuara në energji, si radiofrekuencë apo ultratinguj, mund të vazhdohen gjatë kësaj periudhe, po ashtu edhe radiofrekuenca e pikseluar për trajtimin e problemeve të fytyrës apo të trupit mund të vazhdohet dhe këshillohet të aplikohet në këtë periudhë. Një nga trajtimet që janë të këshilluashme të kryen gjatë periudhës së verës është edhe mezoterapia. Po. Çfarë është mezoterapia dhe cilat janë benefitet e saj? Po. Mezoterapia konsiston në injektimin e disa substancave, një përzierje të substancave të ndryshme si acidi hialuronik apo peptidet, aminoacidet, antioksidantët, të cilat e ushqejnë dhe rigjenerojnë lëkurën në tërsi. Këto substanca aplikohen direkt në pjesën e mesme të lëkurës, pra aty ku nevojiten më shumë, dhe nxisin rigjenerimin e saj. Ndër benefitet e tjera, përmendim që aplikohet edhe në të gjitha tipet e lëkurave, nuk ka efekte anësore, pasi substancat e aplikuara janë në përqendrime shumë të vogla, dhe nuk ka efekte sistemike, dhe pacienti, klienti mund t'i rikthehet me njëherë aktivitetit të përditshëm. Mezoterapia në shtrejtim mjaft komod dhe jep na krijon një pamje shumë të çlodhur në lëkurë. Një lëkura paraqitet më e shkëlqim, më e shëndetshme në tërsi, rrit tonusin, rrit elasticitetin. Në cilat zona mund të aplikohet mezoterapia? E aplikojmë kryesisht në fytyrë, rreth syve, në ballë, te zona nazolabiale, në zonën e qafës, të dekolteja, në zonën e duarve për rigjenerimin e lëkurës, si dhe në skalp, pra për shëndetin dhe mirëmbajtjen e flokut, dhe në zonën e trupit për trajtimin e celulitit apo shkrirën e dhëmbët. Faleminderit doktoresë Edita për këtë intervistë, do të shihemi së bashku për të diskutuar të tjera tema. Faleminderit ju. Katër dashurish, një mikesh speciale na bën vizitë tek e diell. Klodi Shala. Dhe do të bëj një surprizatim me Bender Hemin, artistik se di që i dashurim, kështu që e di që jifeni. E kam shumë xham. Dhe nga që Beni, mori, kjo është gjitha jashtë skenarit si çdo gjë që bëjmë tek e diell. Mori vesh për prezencën tënde, tha kam një ëndër në jetë. Di që Klod Shala, në këtë lojën me Crown, ja ka ullë gjithë burrave. Do duhet të aprovojë vetë. Unë kujtoha se që andra. Klod Shala, ja ka që ka dëshire. Ka që ka si në Crown. Sa i do iki se ka që faqen, kështu që ka për një Klod Shala da shumisht me një nga të lojëra. Klod Shala nuk mundet mos ma ullë mua. Nuk e ti. Klod Shala është një riu... Ti si e keq? Sportiv. Ti si e keq për këtë gjë? Ska në si. Letë nisi sfida! Bo, Klod Shala është sportiste më mburi. Dhe t'ja për për qimë shumë. E që e vërtit dhe vërja? Ja, vërtit dhe vërja? E ule vërtit dhe... Vërtit dhe për Bender Hemi, mi të tonë të këtë e djelë. Uroj suksese me një zemër. Suksese, falemderit. Një duan rëgjitje për Benderen. Me Klod Shalën vazhdojmë tek e djeja. Një mikesh e cila vjen. Ore, kuj e si e ke mbyllë palestrën sot? Kam ekipin. Ke ekipin që punon? Kam ekipin. Na ke umbur koj që nuk qojnë? Kam frikë se nuk më dashuron në ju. Se në përgjithsi, vërdale. Ne, dashurim për ty e kemi shumë të madhe. Dhe biles ne të duam ty. Shumë më shumë se ata tipa që të vinë palestrë, dhe thonë, e duat trupin këshu për 2 muaj, e duat trupin këshu. Për një muaj. Sa ka si këta, Klodi Shala? Ka pasur në fakt, po unë gjithmonë përgjigja ime ka qenë që për një muaj as doktori me thik të të presit nuk mundet të të bëjë, kështu që nuk kam mëmë, kam shpëtuar. Ska më? Ja. Ti, Klod, ke vite që ke një loj rituali. Atë karën majtë tundës të bëshkë të loj regjimi pa fundë.
U bën, nuk e di, unë 20 vjet mirat njohur personalisht, po që 14 vjeçë. Që 14 vjeçë ndërkohë. Çfarë do të thotë ky lloj regjini për ty? A është e vështirë të mbahet kjo? Të them të drejtën, ndonjëherë jam bërë pishman, por e shikoj që vitet ikin dhe unë jam ndjehem mirë me këtë lloj regjimi dhe ja vej pozitivitetin këtij regjimit. Që nuk jam bërë pishman. Çka konkluzioni ke arritur në jetë, Klot, përsa i përket jetës që bëjmë ne në Shqipëri? Ham keq apo stërvitemi keq? E para, më vjen keq që e them dhe kam thënë shpeshherë që nuk kemi kulturën për sportin. Akoma nuk e kemi kuptuar se sa mirë është që të merremi me sport dhe sa respekt dhe vlerë dhe mirë do t'i bëjmë trupit. Pastaj për të ushqyerit, dihet që neve vdesim dhe për të ngrënë shumë gjëra sepse ato shkojnë bashkë, të ushqyerit dhe të marrit me aktivitet fizik bashkë. Ne kemi zbuluar tek jeta jote ca gjëra shumë rastësisht. Kemi zbuluar këtë dasmë Marinës një pasion dhe një kërcim që ti na ke magnitur. Qësh kjo pjesë e kërcimit të kjeta jote? Vjen nga familia, adolescenca? Ja. Na shpjegoj njëre mirë. Unë, edhe pse jam marrë me sport dhe pse kam qenë profesioniste, unë kam marrë pjesë në të gjitha show-t që ka pasur Shqipëria. Të vetë me një gjë që jam të rishur, kam qenë të kënga. Se me kënga? Pandin. Dhe kënga ime parë ishte Shqibje në Tiranë. Po unë nuk mora pjesë, sepse isha dëmtuar, kisha operuar gjurin, me shumë qef e kisha, dhe është gallat kjo pjesë, shkoj aty dhe më thot Pandi, para Adilës, ulem edhe Adim pjano. Po. Edhe thot Adim jep një titull këngë, ndërko aty ishte Irma Eranda, Soni, Redoni, ishin, si, unë do këndoje me si Drit Belerin. Edhe ulet në pjano Adi edhe thot, tak, mjep titullin e këngës dhe fillon pjanë. Pap, pap, edhe unë i them Pandit, e di kuj që unë vinë nga sporti, fjallët e këngës ku jam. Aty pas të vetëm aty jam të rejshur. Kemi zbuluar për ty, se sot do të kemi në disa rubrikat lezeqme, edhe ke pjata vit një nga rubrikat tona. Që ti qojsh mes natës, gatua e hadhe vetë. Ros, bilës. Ros, apu, qa është këtë? Ros. Vësie, gatua, ros, mes natës. Jo, mos më epë të përgjive pa të rëtuar vinë kurti, ne erë vinë të lutë, sa i ti gjithë se kërëtë. Jo, po kjo ma ka thënë mua këtë gjithë, rëndaj. Hajde këtë, o si që është mes natës dhe harosin po vetë? Jo, ma, se që, më mori një miku im, a i shkreti kisha ka i shkoj që i kisha shku të shpje dhe i thoja, o, ke rosa, pata, pulas, nuk ma sjedhë një mu, zvjetur, dhe i shkreti kisha bërë një nder, i shkreti dhe vjen në nën të darkës dhe më thotë, Klodi jam po shpistata. I thamë, mëna, kam si një rosë. Prit, thërë, se erdha. Zbrita po është marë rosë, unë tërko kisha ngrën darkë. Dhe isha duke parë të lëzër, isha shtrije, futa rosë në frigo. Nga ora 10 e gjusë një dhjetë, ashtë sa debile, që o më i gatuja aty se vdi që e të do ngritë dhe rosë. Në një e gjysë të natës, mes krevatit, pilaf, rosë, kosë. Qa thumë? Një e gjysë natës. Po si s'naftohë? O, Gjoti, po jo, këtu duat rionë, po mimi, ashtu e tjeta vetëm, kësu do rishti gjatë gjithë? Si ty më bashkë, njësaj. Po unë nuk jam të jetë është takë. E para që më kalon pa fjallë, dhe gjo, po unë jam, jam mëj vogë se ti. Shpirti, më së gritës me mu, se di të gjdo gjë, të lutëm. Po kur do bësh në nusë? Dhe ti e di shumë i nusë. Qefi mamë u bënu së shpyrë? Përse jo, për shumë bëllë në komunikimet e shpeshta që ti ke se fundme me mamanë tënde. Pa. A ka ndoj i me raka jonë sepse... Jo, ja, kam prejrë mamit shu që mos u gritë siqë. I kam thënë mamit, mamit nuk martohem sepse për t'jam byllë lafë gojën tjerve që... O, kjo goca jo të ngeli pa bura, pa u martua, këtë i gjonë shu që mos e vrit me njën atë pjesë. Po ti vetë, ke një martinë të veçanë me mamin? Mamin, absolutisht, kush nuk ka me mamin. Në fakt, ndoshta, mami, nuk është se unë e ja shprej mamit, po ajo është pika ima dobët. Po tani që përshofë Klodin, ty do të shkonde me të vërtet bëshë në nuse, nuk e dipë se për nga të smoj këtë temë. Si di, ndoshta do marrë pjesë të këto... Reality show? Pa, për të marrë pjesë në nuse. Po ti, pse ja thutë gjithmonë të vërtetën në sy njerëzve? Se në shumicën për i tyre ti dhe mund t'i kesh humbor. Ja thua trosh, takon Marinën, ja thua trosh, takon Luanën, ja thua trosh, takon Qiljetën, ja thua trosh. Pa, se kështu? Nuk duhet ja theme. Unë mendoj, nëse ke një shëshri të mirë, duhet jesh i pastër dhe duhet jesh i vërtet. Sepse nëse unë ty të kam shumë gjanë dhe nuk të them që ti e pak
i poshtër në disa gjëra. Si është vështirë. Atëherë, unë mendoj se unë mua më pëlqen që çdo kush të më thotë me të vërtetë që do ta ndjej që më ke shok apo shoqe, të më thotë të vërtetën sepse është mirë për mua. Po, prandaj e beqare ti. Po më leten. Se vetëm më ajdo më thotë mua. Pyetja e fundit është që ke ca kohë që je mbledhur në shtëpi sepse po mendon diçka për shkruar. Çfarë po ke ndërmend? Unë mbasi jam zhvendosur një palestër tjetër të re dhe tani jam duke menduar që përveç palestrës të kemi dhe një tip DVD-e që tjetë si të stërvitemi dhe si të ushqehemi me një dietolog të mirë ose dietologe, sepse kjo më ka munguar që të jem perfekt siç do jetë DVD-a që nga e hëna deri të premten si ne të stërvitim në ambientet e shtëpisë apo në zyra, Gjeniale si duhet, dhe pastaj të jemi dhe si të ushqehemi, sepse nuk jam për të mbajtur dietës, trupi njeriut don edhe rosën, edhe kripën, edhe ujin, edhe vajin, edhe gjalpin, po si ne të ushqehemi në bazë të moshës, të trupit, dhe të aktiviteteve që ne marim. Shpresoj nëse do më ndihmosh dhe ti nga shtatori. Do të ndihmoj. Një gjë të fundit, se ne të dy përkasim në një farë mënyrë sportit. Absolutisht. Dhe e a thëja dhe Dërhemit që parë, emisioni jonë është qik soft, është për e djelë bas dite gjera si këto, po kjo është pytje që do pak thelësi, një përgjie për cilën njërzit du ishin kurios në rastin tënë. Si po e të në sportin në Shqipëri si pas Klodi Shales në këto moment? Si jam? Jo, në që situatë gjëndet sot, sporti si pas Klodi Shales në vëndin tonë? Mirë, keq apo shumë mirë? Jo, do më thojnë që e merë pak politikisht, po nuk e marë farë politikisht, sepse nuk kam lidhje në pjesën e sportit, sepse jam profesioniste, po në të mjerushëm. Jo mirë, keq apo shumë mirë, po të mjerushëm. Klodi Shales e këtë djelë, Klodi Bulgati se kemi, një sfit speciale, falenderojmë Ervinin që nësjelë... Po ku mërzit, ha? Wow! Qa e dine e gjerë Ervinit? Në thuj një sekret për Ervinin, se tani njerëzit pini nejtë qaj, mos vigjoni tani. Ja, maj. E nejtë sekret për Ervinin. Të qa kokën duke të thënë, a je i lumëtur, merë njëtë notës. Klodi qa bo, a je i lumëtur, i këtë. Këtë a vim ka për të vine në shtyllën, Klodi. Se, ma ore, të gozë, përsa mojë ma regullon palestër të? Lëra, kjo është regulluar, kjo është shpet, nuk ka shumë nëve. Por 2 muaj, nëve jemi... Qik përkushtim. Qik 30 biceps. Por 2 muaj jemi përshitje. Por 2 muaj jemi përshitje. Qika, unë të mi, asë nuk për njës farë këtë mua besi, u kam tuar të hamë ditë qka. No, po kjo është e mire jonë, që ne mërëmi edhe me sport, dhe shiem gjithë gjë. Edhe ambërsirët? Absolutisht që po. Unë brëmë kam bërë krem karamel. Do të të mbëlsojmë prapë tani. Jo, pjatë të shenka s'për ty, kemi një përgatit tje, po të veçan, nga dy mishtës e djelës, njëri e shefer vinin, ndërsa personajin tjetër që gatuan me të sot, e zbulojmë në insert. Tani më është këthyër tradit këtu në e djel, ku një për pjestarve të stafit asiston në realizimin e pjatës vipë. Thash asiston jo pa qëllim, duke qenë se jo të gjithë jemi talentuar kur vjen puna te kuzhina. Edhe unë kam nevojë për pak ndihmë. Megjithatë, të premtoj që çdo direktiv që ka për të thënë ka për ta zbatuar me shumë dashuri, meqense thonë që dashuria është çelësi i realizimit të një fjate të shishme. Dhe besoj të realizoj këtë fjatë të shishme sot. Okej. Futemi pa humbur kohë. Okej. Për kë po gatuhemi sot? Personazhi që ne kemi të ftuar këtë të diell është Klodiana Shala, dhe duke qenë po. Dhe ti e di që sportistët imbahen në një dietë të shëndetshme dhe goxha strikte. Megjithatë, duke qenë se unë lumturinë e lidh në mënyrë automatike me sheqerin, e nduam bash në bashkëbisedë. Po i bëjmë një herë në kaq nuk e gjen gjë. Një tartë me limon. Okej. Fantastike. Më jep me adhën Klodianës disa kalori më shumë. Jam e sigur që doja gjej dermanin për të djegur, po. Okej, fillojmë. Fillojmë pa humbur kohë. Okej. Dhe nga mjeli, mjelin të parin. Përsa ko vazhdojmë përpunime? Dersa të filloj të bëtë si brumë. Si brumë. Pa krip. Hili pak mjel lartë. Edhe një gjeshe paka shumë me duar, si t'ja pësh një loj forme. Shka. Okej, mund të ullë aty. Vidhë dhe pak mjel tani. Të da fuzikën në frigorifer, dikut e gjysmore, tëftohet, edhe të mpikset. 6 vez, api dhe hiri këtu.
Na duhet ta shtrydhim. Po pse po më qonë për gjithë punët e kraut mua? Ka qefë, kam kërma nëshin dhe gjonë të gota një nga një. Një seshten, come on. Ti të razonë për hetë. Ta hedhë unë një seshten dhe ti ta përgjesh. Okay, hajtë. Ama, nësh, më nësh. A vashme, a vashme. A marrë vinu, poq! Erda, erda! Ajde. Viu me vrapë si kur... Kush e shefi këtu, se kuptoj? Uroj tjetë po ka që shishme sa që duket. Dhe ti përqej Klodiana Shalës, se për të e gatua. E po të lumë shënduar, të moj vajzë. I lumë shënduar, të duaj. Jo, jo, të lumë shënduar. E ka bëjt gjithë vetë. E po më lumë shënduar. E po e po më nëzirë zbuluarin Sergi. E po atyre në po shtirë neve. A jo po. Kjo ta njështë me nduar për Klodin. Se tishtë për mua edhe ujnë e djegë. Klodin ta isha asë ka bërë me qokolatë se nuk ka dhe. Kjo bje ti, ku e dinit ju që kjo e do me limon si që ke bërë? Jo nuk e dinim. Nuk e dinim, po me nduam me stortave, kush do ishte zjedhja më pak kalorike. Dhe... Nuk është se ka pak kalori, thjeshti duket e vogël dhe duket sa kjo ka pak kalori. Kjo është torta si e quni? Tartë limoni. Tartë limoni. Tartë limoni. Tartë, okej. Po mirë, se ja tham pak. Edhe pas ka dhe ma fishë. Ja, si e ka ma fishë, që e ka të një. Të të një të presër? Je për Ervin, se ja ke marrë. Një sekund, një sekund. Klodi di, vazhdo, Klodi, vazhdo për je. Të shpresem që sa, një gjo, sa... Vazhdo, sa duash me... Sa copa do... O, Klodo, tam një nejtë sopa, sa i publiku. Jo, se të është ta marru në shmikët. Do në lërë veç një copë, tu është në marrë të gjithën. Ani, e i përbëj gjastën si kërë a i takë. Sa shumë i ka futur duart fjori nga tim që unë ta di e ha po jo këta. Pjesën tënde e ka bërë dashuri. Deri këtu i ka pas, dhe thonjë ti ka pastru aty. Jeli atë copën e vetë. Në fakt, duhet është shumë e freskët. Dhe duhet të kisha një gotë që të fusja fikën që mos të mu prishtë ndarja. Shiko shefja që di. Ndarja e tortës. Në ka pasur vakt njërë. Në ka pasur vakt. Sëpse prisha. Që e di që do të shioj pa pendes fare, do jetë ky sepse në apret një stërvitje pas ta. I dashur në ndimot të një se unë... Për ta tretur. I bëra vetëm sportisve i zmetën. Era parë në miku dhe në isho bërë miku. Me vina, baje ti këtë? Jo, unë se mbaj, unë do e haktë. Do si rrimë. Baje duke e mbërë. Oke, Kjeralba? Kjeralba e ka provuar vetëm ose e para. Kjeralba e gjithë në pro ushqimin, kështu që... Si është, Klod? Shumë e mirë. Të lumë shënduar. Êshtë të shënduar? Ja, ja, shife, shife. Shumë e mirë. Kur jë e lirë ti, Fjori? Fjoralba dhe... Të të bi për visit të shpia, të më gatuash në i tortë tjetër. Elvizet, ta një vjena e pytje që të bëjmë gjithmonë. Kush është më mirë? Më ma bëjtë të pytje, dutem. Fjoralba po në vina në kushin. O, sot i madhë. Klod. Ha? Ha? Gjërë fikër. Êshtë e vështirë. Nuk e ditë dyat mira janë. Shifi, shifi. Mos për bëse, futa një emër dhjetë dhe të qërë në tosa. Një emër dhjetë rabinu në. Dakor, e mikit që ka fejtë, të putemi vetëm në dyat në mëzhinë e kjetër. Që ka shumë e mirë. Ku shkojmë tani? Êshtë momenti për të kaluar në një tjetër rubrik. Javës që shkoj, u njohë me rastin e zonjës Hazbie, diagnostikuar me kancer gjiri. Mirë për lutjet e saj nuk ranë në vesh të shurdhët. Për të par e curin e histori saj, uftoj që ndjekim së bashku insertin. Smundjen time zbulova gjatë televizorit në përmjet një pakete televizive. Aty zbulova që unë kam të problemin e gjirit. Hazbia ka një tumor të vogël të gjirit. Më pyete nëse mund të bëj dot një operim apo jo. U vendos që këtë ishte një rast që ne të spitalit ta bënte falas. Mendoj se doja dalë. Doja dalë. Jemi në spitalin Amerikan për të ndjeku nga afër, hap pas hapin ndërhyrjen kirurgjikale të rastit të zonjës Hazbie, me historinë e së cilës ju njohëm javën e shkuar. Stafi mjekësor është gati dhe po na pret.
Rasti i Asbijes është një rast cili emocionalisht ka përfshirë gjithë stafin e Spitalit Amerikan numër 1, pra nuk flas vetëm për mua, pa diskutim doktoreshën, kolegen që do më ndihmoj mua në operacion, infermierët dhe gjithë administratën. Kam pak emocione, po shpresoj se do dalë mirë. Unë e zoti Milezim Mazreku, burri i Asbijes Mazreku, falenderoj Spitalin Amerikan për ndihmën që më dha. Duke qenë se Asbija shumë e fort, gru e fort, sukses, më së dërëzoh. Procedura parë që ne bëjmë për të gjithë smurët që do trajtohen me kancerin e gjirit, është që pacienti dërgohet pranë shërbimit të radiologjisë nukleare, për të bërë shënjimin me teknecium-99, që është lëndë radioaktive, që në ndihmon e përcaktimin e limfonodulit të sqetullës, aty ku ne mendojmë që mund të ketë një problem dhe që ai do të shohet në biopsi të shpejt gjatë interventit. Kjo teknologji që ofrohet vetëm në Spitalin Amerikan numër 1 për Shqipërinë, është fjala e fundit e teknologjisë dhe sot në botë, me rezultatet më të mira të mundshme në aspektin e trajtimit të kancerit, por edhe sa më pak dëmtim dhe sa më pak invazivitet për të smurin. Pjesa pare e operacionit është përdorimi i aparatit që quhet Gamma Probe. Nëpërmjet këtij aparati, ne do të bëjmë të mundur identifikimin e pikës së saktë në trupin e Asbijes, ku ndodhet limfonoduli që ne kemi vendosur të heqim dhe ta ekzaminojmë në mënyrë të shpejtë me biopsinë e shpejtë gjatë sallës. Do bëhet heqja e pjesës tumorit të saj, pra që është një pjesë e vogël që do prihet gjiri në mënyrën sa më pak të jetë e mundshme, e cila gjithashtu do shkoj për biopsi të shpejt për të na vërtetuar që nuk ka përhapje më tutje se ajo pjesë që ne kemi hequr. Operacioni vajti me sukses të plot, ne realizuam ato që ishin objektivat tonë, pra që të pastrohej nga kanceri dhe gjithashtu të kishim një impakt sa më të vogël estetik mbi Asbijen. Asbija tashmë ka formën e gjirit të ruetur plotësisht pas një problem të veçantë dhe një ndërhyrje fare minimale në zonën e sqetullës, e cila do rekuperohet shumë lehtë mbas operacionit. Kushdo që është me këtë diagnozë duhet të kenë shumë kurajë, duhet të kenë shumë energji pozitive dhe se do t'ja dalin. Rasti i Asbijes është dhe njëherë një apel për gjithë njerëzit, për gjithë zonjat me gjitha që të kontrollohen, sepse fakti që sa më shpejt kapet, aq më pak kemi ne impakt mbi smundjen dhe aq më mirë është prognoza e saj. Nisim plot i shala me Made in Albania! Ne vina shtylla. Kjo është një nga rubrikat që është bërë. Falenderoj mirë jetën, jeta Lilen që e manegjon në mënyrë perfekte. Aq e dashur për publikun ton, dhe sot kë shkollë kemi? Me shkollën Sami Frashë shkojmë të erë. Jemi me gjimnazin që në fakt nuk është e shkollën mes në profesionale, me gjatë të talenti edhe këtu nuk mungon dhe është mos e vërtetuar duke parë edhe në pamjet parë se sa shumë nxënës kanë ardhur sot në skenë me ne. Por gjithashtu edhe drejtoresha e shkollës, Teuta Dobi, përshëndetje. Përshëndetje. Dy fjalë për Sami Frashën, se me të drejtën gjithë e njohim, ndoshta s'ka nevojë për të thënë shumë. Sami Frashëri, për mua është nder të jem këtu, edhe kënaqësi njëkohësisht që ta prezantoj këtë gjimnaz, që është me shumë vlera, me shumë tradita. Është një gjimnaz që ka filluar rrugën e tij që në vitin 62, edhe historikisht grumbullon nxënës me shumë vlera, nxënës me arritje shumë të larta në procesin mësimor,
Motoja e shkollës tonë është që sot janë nxënësit krenar për shkollën, nesër do të jetë shkolla krenare për nxënësit e saj. Kjo është e vërtetë. Po drejtoresha, ta mësoj vetëm një sekondë se. Më tha që nga viti 62. Hajtë kemi ca emrat lezetshëm që kanë dalë nga shkolla juaj. O nuk kemi ti disku, ka gjithë politikanë. Jo politikanë, jo politikanë, jo politikanëve, shumë artistë, shumë sportistë. Artist, një artist. Artist tani, mua më vjen një artist sportist, më vjen Jonathan Islami që është kampion. I parashikimi. Jo, do të shkem burrë. Shikon që ngjen një sam. Jo, ka bërë ekonomiku. Gjel Muzaka, çfarë thonë? Po, ka qenë kene. Po. Ka shumë Ka Po, se është një shkollë me të vërtetë që kanë nxjerrë shumë talent. Që kanë nxjerrë shumë nxënës cilësore. Politikanët jo se do na thonë se na përmendën ne. Sportistë dhe artistë do ngelin gjithmonë për Madilën e Mbenja, kështu që bëhet patjetër. Okej, po drejtë shoh. Gjimnazi Sami Frashëri për shumë vite është rankuar në vendin e parë në kualifikimet e në rankimin që bën Ministria e Arsimit për rezultatet që kemi dhe jemi shkolla që renditemi në vendin e parë për rezultatet e maturës shtetërore në Republikë. Shkojmë tek një nga projektet, e nisim nga atje sepse është një nga projektet që mua vërtet më ka bërë shumë përshtypje, do të jem me Borisin Erda. Borisi, kush është Borisi? Në fund fare. Ja ku jam. Borisi që ka çuri turp. Ti turshëm po këndon ky djalë, ka një zë shumë fantastik dhe ka realizuar një kitar elektrike. Po, kitar elektrike që është projekti që shihet këtu. Me sa shohim. Ta mbaju? Atëherë, është një projekt i thjeshtë që ndërthur disa fushat të studimit fizikës, që është elektronika, valët, lëkundjet dhe pjesën e induksionit elektromagnetik. Është i përbërë nga materialet të cilat janë të riciklushme. Të riciklushme, normalisht një pjesë. Se po të marrin parasysh manjeti nuk është i riciklueshëm se duhet. Ta është kitare elektrike reale apo? Është reale. I bie ti kësaj? Po. S'kemi kohë sot, po i bie. Çka këndon ti? Çka këndon? Kryesisht jazz. Ka kënduar me himnin e shkollës. Se ka himn shkolla? Po, po. Si është himni i shkollës? Një copë zvogël. Mirë, nuk po e vëmë në ciklet. Ma, himni i shkollës. Ore, shkollë me himnin e shefarë në Shqipëri, s'kam qenë. Himni i shkollës, po. Një vetëm një fret. Një gjë të vogël. Të kujtohet? Hajt. Rara. Sami ti e shkolla jon, pran teje, unë do t'jem gjithmo. Bravo. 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 Përshëndetje, çfarë projekti ke bërë ti? Tu kam realizuar një modelim të grupit para të sistemit periodik. Kam paraqitur secili nga elementet me simbolin për katës, numrin atomik dhe numrin e masës. Arsyeja se kam përzgjedhur një formë tjetër për elementin rubidiumit është pasi kam përzgjedhur të një informacion të përgjithshëm për këtë element. Dhe ndërkaq kam përzgjedhur ngjyrë ndryshe për elementin e hidrogjenit, duke qenë se ndryshe nga të tjerët është në gjendje të gaz. Kalojm tek nxënësit e tjerë të shkollës tani. Sa shumë që jeni ju sot këtu. Përshëndetje. Unë jam Jurgen Skotarja dhe kjo është një vile e gjitha e punuar me Ke realizuar një maket. Po. Po. Është e gjitha me hapje dhe është e gjitha me hapje dhe modeluar nga brenda çdo kat me radhë. Ashtu ngjan. Duken të gjitha ndarjet të shtëpisë. Po, fakt se ka drejt këtu. Mos është e vila e Mirosës në blok. Jo, jo. Jo, jo. Ska gjë një tjetër vilë interesante. Mirosi nuk është kjo. Shpitiron. Përshëndetje, unë jam Estela Murataj. Projekti im është një maket i një pjesë të qytetit. Ku këtu? Po. Ku përveç vendosjes së gjitha objekteve të një lagje, është pajisur gjithashtu edhe me qarkun elektrik edhe me sistemin hidraulik. Tani ti kur të mbarosh Samiun, ku do ikësh në universitet? Mendoj për arkitektur. Arkitektur pra. Po. Po duket pra kuptohet nga preferencat. Jam akoma e pavendosur. Pavendosur. Po çka ai studimi që kishe bërë ti nuk të ekonomiste, kështu dhe që në shkencës. Shkencë. Mjekë? Do. Do ikin gjithë universitet, që se mjekë. Te mjekët duket sigur bazohet. Tek mjekësia ndoshta, vetëm për të parë, se ne pavendosur. Pas 10 vjetësh presim se mjekësia zgjat shumë. Nisim shpejt prezantimin, çfarë keni realizuar këtu? Përshëndetje. Ne jemi Kisi Kureta dhe Ersa Fero. Dhe ne jemi përfaqësuese të gjithë nxënësve të Sami Frashërit për sa i përket lëndëve gjeografi dhe histori.
ne në Sami Frasher, në përmjet punës së palodhur, talentit dhe vullnetit të nxënësve, kemi krijuar klubin e historianit dhe geografit, në të cilën në vazhdimësi për gjatë viteve, janë zgjedhur dhe janë krijuar punë mjaftë të mira. Po prezanto diçka nga ato që kemi realizuar. Po, ne kemi sjellë një tërësi punimesh. Jo, ai nuk është. Në qëse do të shikojmë poshtë, kemi një portret të Skënderbeut në kuadër të ideve të nacionalizmit, si dhe një skulptur të një miniatur të bërë me baltë. Gjithashtu kemi një portret të Nën Terezës, si përfaqësuese e humanizmit, dhe gjithashtu një album ku janë mbledhur punime të bëra me dorë, informacione, citime, skicime, të gjitha në një mënyrë të shprehur, në një mënyrë mjaft të veçantë të shprehurit. Nga ana tjetër kemi edhe një sër mënyra të tjera për të paraqitur temat që na janë dhënë, ku disa nxënës kanë bërë një skicim të jetës mesjetare, disa të tjerë kanë paraqitur vizatime të ndryshme. Kemi edhe disa moneda këtu? Po. Ky është një paraqit, një tjetër ide mjaft interesante për të paraqitur një prej dukurive më të rëndësishme të pasluftës së parë. Hajde se ka temë interesante edhe këtu. Koltera për dy të diella, pas ka shumë materiale. Po. Vazhdojmë dhe me vajzën tjetër. Sa është kjo? Përshëndetje, unë quhem Alke Anastase, ndam një maturante të shkolla ime. Shiba kamera dhe pa emocione. Po. Çfarë ke bërë ti ne këtu? Edhe gjithashtu un kam bër kam të paraqitur maketën që tregon Koloseun e Romës. Edhe jam frymëzuar për shkak se dy vite e rresht kam dalë në vend të parë të konkursit Eko Tirana. Edhe tema kryesore e Eko Tiranës ka qenë tema kryesore e Eko Tiranës ka qenë riciklimi dhe për këtë arsye jam frymëzuar që edhe maketin tim ta bëjmë me materiale të riciklueshme. Gjithashtu është një maketë ndërlëndor sepse përfshin shumë lëndë, fizikën, biologjinë, kimin dhe teknologjinë. Ndërsa këtu kemi, po, ndërsa këtu kemi të paraqitur ekspozitën që është bërë gjatë aktiviteteve të grupit të ekologut në shkollë. Dhe doja vërtet shumë të talentuar. Oh, kjo çfarë ka bërë? Gordrokitje. Gjysmat e projekteve më duket. Futun mes Klodo Afroçik tani. Ja, erdha edhe këtu më. Çfarë kanë material për Klodi Shalën se manat? Ne libra shoh këtu pafund. Teknologji. Ka qef Klodi libra. Teknologji. Hajde, çfarë ke bërë? Unë jam kryetari i grupit libër. Çfarë ke bërë një gjë të bukur? Një fjalë. Un kam bërë libër. Je një shkrimtar? Po, jam. Ka realizuar një libër, po. Çfarë libri është? Çfarë libri? Është një libër fantazi, atëherë është një krijim im, e kam nisur përpara 3 vjetësh, pra në vitin tim të parë. Në këtë libër është natyrisht promotion time, sepse në vitin tim të parë vetëm këto gjëra mund të shkruaja. Megjithatë, si kryetari i grupit librit, shkolla jon si e po ashtu në kuadër të qendrës në të shkollës qendër komunitare kemi krijuar disa aktivitete, duke ftuar shkrimtarë si zoti Leta Liçka dhe përkthyesja Aida Baro e të tjerë. Lum, jemi shpejt. Mbas një propagandë, çka ke bërë jetë? Çka ke bërë? Shëndetje, unë jam Anja Sauku dhe ne kemi jemi ke grupi Tededi që është grup për një fjalim publik edhe vjen për herë të parë në Shqipëri dhe në Sami Frasher sepse Tedi është një organizatë ndërkombëtare. E po ju dukeni të gjithë ekspert në të folur në publik, realisht. Ne po ne për, domethënë ne përpiqemi që të japim nxënësve një platformë për të folur pa pasur frikën se çfarë do të thonë. Ne bukur këto. Faleminderit. Të diskutojnë edhe tema të ndryshme të lirshëm. Përshëndetje, unë jam Artit Kaleci dhe dua t'ju flas për gazetën e gjimnazit Sami Frashi. Cila është gazeta? Jemi një ndër shkollat e vetme që bëjmë gazetë në kryeqytet. Ti ke qenë bash gazetar? Jo, faktikisht unë, por më pëlqen të jem vullnetar në bërjen e gazetës së shkollës. Çka që bëhesh ti që na shefin e gazetarët si kështu të marrum? Më pëlqen për shkencat të vazhdoj. Ah, okay. Sepse edhe gjimnazion apo ti bëu llogaritë gazetës duket. Okay. Përfundoj. Është gazeta e vitit kaluar. Ndërsa këtu kemi gazetën e si vjetshme, pasi është një traditë që vazhdon vit pas viti, dhe gjithashtu gazeta flet për aktivitete si që mund të marrim IRF-ën, festivali ndërkombëtar të filmit për drejtat e njerëzit ku gjimnazi Sami Frashë merr pjesë vullnetar. Tani prit pak. Pa futi çik çka janë këto olimpiadë që kanë fituar tash për të. Janë dhënësit. Yes. E janë, e janë. Shumë janë. Ora sa jeni më? Shumë olimpiade keni fitu ju? Ku kanë fitu këta? Nga më të ndryshmet.
në matematikë, kimi, në shkencat ndryshme, ose teatër etj. Bëj sport dyra se shoh shumë qullët. A merr shkollën, lutem? Do shikoj sportin pa gjëra. Kozhi janë kampion. Janë kampion. Do vinë sportit më pas. Po ku i ke se kemi kohë? Vetë do vi tani. Sa student që janë me vërtet ekspert në sporte. Iniciativa e bluzave, shpejt e shpejt. Çfarë janë këto? Në kuadër të modulit sipërmarrjes për një ditë, klasa 27 ka krijuar kompaninë Kens që thotë Kompania ekonomike e nxënëve të Samiut dhe produkti ynë janë pikërisht këto t-shirtet, të cilat në pamjet parë janë të thjeshta, por për të një stampimi, ato janë produkt shumë i përzemër për gjithë ne dhe për gjithë ata që mendojnë se humanizmi ende ekziston. Këto vizatime. Atë çfarë për këto vizatime? Janë me vërtet shumë të bukura. Prit, të nxjerr dhe këtë tjetrën. Këto vizatime janë realizuar nga fëmijët, të cilët momentalisht janë të shtruar në QSU-t dhe të prekur nga smundjet e rënda të gjakut. Ne kemi shkuar tek ta fëmijë, kemi kaluar goxha kohë me ta, i kemi pyetur cila është ëndra juaj më e madhe, çfarë dëshironi të bëni kur të rriteni, dhe ata kanë vizatuar diçka. Të gjitha këto përfaqësojnë një mesazh, histori të fëmijëve personale dhe me të vërtetë janë një produkt shumë i përzemër për ne. Sa kushton kjo bluzë që dhe mua? Ajo kushton 1000 lekë. 1000 lekë të reja. Po. Ku shkoi këto? Fitimet shkojnë për këta fëmijë, ne madje sot vim nga spitali. Brunilda, hajde si Brunilda. Drejtoresa, këtë Brunilda do ma japër se më duhet ke e djelë. Pa tjetër, pa tjetër. Partaj. Pa tjetër, me shumë knajsi. Një nisëm cilës i bashkojme, më pse. Serusit e? O, kemi gati ke top talent. Qaj këtë dhe shpire shpeta? Janë dhënëse që kanë fituar olimpiadën. Që olimpiadën, matematikë? Me njerë olimpiadën që keni fituar. Olimpiadën fizikës. Olimpiadën e kimis. Fizikë, kimi. Nga gjitha. Kimi. Unë jam ka konkurs, në fakt. Nga cilë konkurs? Shpejto. Olimpiadën e fizikës. Frëngjisht. Kani ajte Klodi Shala? Nga të gjitha. Këto që vi tani jam për Klodi Shalën. Këto vi. Se vetëm për të majtë. Tani performoni si që veproj qërases dhe notën e avën Klodi. Në një herë, në dhe një shkallë. Në një shkallë, bravo. Kisi, hajde pa herë. Boni qitë mua betë me Klodin të. Dhe këtë tjetër me kjo shkollë? Kam një dy mua betë edhe unë për të qaruar këtu. Cilat janë? E mbyllim me shkollën? E mbyllim, kam biseda me Brunilde, na e the dhe marim të eke djela. Kjo është shkolla më perfekte që kemi takuar këtu. Një duar të rokitje të tu. Vërëtëresha, falemderi që ishë të ne. Kemi apsirë dhe vëndë për ju gjithmonë të këtë djelë. Ndishe një shëmbë dhe tyre. Nga Medina Dena Sërish tek Suela, takimin e fundit për sotëm. Suela, fitue sa pa fund kemi pasur, gjatë jave, sot, qa në pret? Jemi në pjesën e tret të lotarisë kombëtare, ku si zakonisht ne nisim me produktin më të ri të lotarisë. Bëhet fjalë për biletën fito dhe i në 500.000 lekë të reja. Është një biletë të cilën e gjemë në gjdo pikëshitje në të gjithë Shqipërinë, dhe për të luajtur është shumë e thjeshtë. Mjafton të kemi tre shumë atë njëjta dhe fitojmë pa atë shumë parash dhe kemi dhe lojën bonus, një lojë cila na jep më shumë mundësi për të fituar, ku në rast se kemi simbolin e lotarisë kombëtare në këtë pjesë të lojës ne jemi fitues. Është bilet që mund t'ia tregosh publikut tonë të gjerë, e kemi dhe ne në tryezat tona, bilet fat. Nuk na mungon asnjëherë. Por do të ndjekim dhe një fituese të puntatave të kaluara. Bëhet fjalë për Enkeleidën nga qyteti i Tiranës, e cila ka fituar 35.000 lekë të reja, pra 350.000 lekë të vjetra. Pikërisht me këtë bilet. Ku si që shojmë, është paraqitur në pikëshitjen tonë kryesore të lotarisë kombëtare, ku ka tërhequr shumën e saj fituese. 35.000 lekë. Ecim Suela, për zgjedhjen e lotarisë e mbrojtës. Dhe të vazhdojmë me telefonatën, sepse jam e sigurt që mezi po na presin. Fillimisht do të ndjekim një përzgjedhje elektronike të lotarisë kombëtare, ku shfaqen tre numrat e fundit të personit të përzgjedhur, duke qenë se ruhet plotësisht privatësia e tij.
Burda. Alo, përshëndetje, ju telefonem nga studia së Diellës. Përshëndetje. Si quheni? Rustam Bozic. Nga cili qytet jeni, zotri? Nga qyteti Elbasan. Nga qyteti Elbasanit. Po. Rustemi nga Elbasani, i ka rënë si bomb kjo telefonat. Alo, a këmë se kam bledhur veten? Ajë, që jeki Diellë dhe gati prezituar, Rustem. Keni luajtur vazhdimisht me produktet e lotarisë kombëtare? Po, po. Po pjestarët e tjerë të familjes luajnë? Po, nga ja luajnë dhe ta, nga ja jo. Si moralë dhe. Moralë. Si tjetë. Ne bashkë do të luajmë në studio me produktet e lotarisë të cilat ti ke patur mundësin t'i luash dhe në pikëshitjet tona kryesore të lotarisë kombëtare. Jemi gati të fillojmë lojën? Po. Kemi disa bileta. Kemi biletën fito deri në 250.000, milioner për një vit dhe biletën rubinët. Të duhet të zgjedhësh një nga këto bileta. Ata milioner. Milioner. Milioner për një vit. Kemi 4 bileta në lojë, janë të 4 ta fituese, por me çmime të ndryshme. Kemi biletën numër 1, numër 2, numër 3 dhe numër 4. Të duhet të zgjedhësh një nga këto bileta. Numrin 2. Numrin 2. Numrin 2 zgjodhi. Kemi zgjedhur biletën numër 2. Që t'jemi fitues, duhet të kemi numrat fitues të njëjtë me numrat tuaj dhe fitojmë shumën që ndodhet poshtë numrave tuaj. Dhe mund fitojmë deri në 100.000 lek të reja në muaj, pra deri në 12 milion lek të vjetra në vit. Fillimisht ne do përvishnim numrat fitues. Kemi numrin 15, 2 dhe numrin 10. Lotaria kombëtare na ka dhënë 8 shanse për të fituar. Ne t'i gërvishnim një nga një dhe të shohim nëse do të kemi shuma fituese. Wow! Kemi një kombinim fitues, fituat 15.000 lekë të reja. Me dorën e parë Rustem, qum, eci. Le të vazhdojmë me numrin e dytë, shpresojmë që të kemi sërish një kombinim fitues. 5.000 lekë të reja. Kemi dy shuma fituese. Shpresojmë që të kemi përsëri një kombinim fitues, vazhdojmë me numrin 3. Nuk kemi një kombinim fitues, të vazhdojmë me numrin 4. Për sëri nuk kemi një kombinim fitues, të vazhdojmë me numrin 5 dhe të shpresojmë që kemi një kombinim. 2, sëri. Kemi një kombinim fitues, situat 5.000 lekë të reja, deri tani kemi 3 shuma fituese. Kemi dhe 3 mundësit e fundit, vazhdojmë me numrin 6. Për sëri një kombinim fitues, situat për sëri 5.000 lekë të reja, dhe jemi tek 2 çmimet e fundit, vazhdojmë me numrin 7. Ja. Jo, nuk kemi një kombinim fitues dhe të vazhdojmë me numrin 8. Nuk kemi një kombinim fitues. Në total, keni fituar 30.000 lekë të reja. Pra 300.000 lekë të vjetra. Faleminderit, po. Kur mund t'i tërhiqim këto? Sa i? Kur mund t'i tërhiqim në pikëshitjen kryesore të lotarisë kombëtare, e cila ndodhet në Tiranë? Taksirata, bësh një xhiro deri në Tiranë? Po, me kënaqësi. Hajde, të presim, por qafojmë nga e djedhë dhe më shumë entuziazëm, se më shkatrosh fare. Hajde, një pas. Ej, Suela, i tjetër... Ore, e qave këtë Shqipërinë e mesme? Fares po qonë atje në Verilindje? Pas kanë qërë me shumë fat, ose... Kavaja, Elbasani, sot, edhe po Gradeci. Tre qytetës dhe qoftë që e merituan. Qa ke mesajnë e fundit për do për sot? Nuk mund të fitojmë vetëm në momentin që ne blejmë biletat tona gërvishse në pikëshitjet kryesore të lotarisë kombëtare, por mund të kemi mundësin që të bëjmë dhe pjesë e lojës së së Diellës. Mjaftojnë që të blejmë biletat tona gërvishse në pikëshitjet e lotarisë kombëtare, të telefonojmë në numrin papagë 086-39 apo të regjistrohemi në faqen zyrtare lotaria.al/e-diell, ku midis tyre telefonatave dhe aplikimeve disa prej jush përzgjidhen dhe kanë mundësi që të luajnë në studion e së Diellës me mua dhe Manushin. Një dorë rrugë për Suelën. Faleminderit Suela, ishte më kujdes për sot. Është momenti që të ndjekim një nga ato videot sensibilizuese që Fjalba Ponari bashkë me mua bëjmë për Sigalin. Ta ndjekim. Fjoralba, si e zemra? Ha, të regullon makinën? Po, me riparuan shumë shpejt. Me gjitha të dënë që kështë shkaktuar? Mendoj e vetë makinën tima, për dhe të mrapa. Sa pagove, pësoj pak? As një lek. As gjë, me të vërtet nuk pagove as gjë? Mos po që vine bërë njëra falas të se mojë që të trurin. Shiko tani, se unë kam menduar për këtë ditë, kisha bërë sigurim kasko. Nuk i dyshoja që ti dhe kështë menduar këtë ditë, por qëfar të mbulon kasko? E shikon atë makinën aty. Wow. Atë që shkëlqen. Shkëlqen me të vërtet, ta kam bërë si të re. Êshtë e imja, po. Më shpiko pak, kasko mbulon vetëm
sigurimin e rastin e aksidentit makinave? Jo, sigurimi i kaskut të mbulon gjithçka që mund të ketë ndodhur makinës tënde, megjithatë varet nga buxheti dhe nga opsioni që ti ke zgjedhur. Si nga opsioni? Më ta shpjegosh pak këtë? Po sigurimi i kaskut ka disa opsione mbulimi në varësi të nevojave, por edhe të buxhetit të klientëve të saj. Unë këto dua më shumë shpjegim. Jam shumë interesuar për kaskun. Oh, faleminderit. Faleminderit. Mirupafshim. Jam shumë interesuar për të më shpjeguar tani opsionet e kaskos. Ratohemi një herë dhe të tregoj unë. Oh, Lena. Shkojmë faqen zyrtare www.sigal.com.al. Po. Zgjedhim automjet. Shkojmë sigurimi kasko. Atëherë ti më sugjeron opsioni numër 1. Variantin e parë. I cili çfarë përfshin, lutem fjalë? Rrezikjet e siguruara në dëmtime aksidentale, thyerja e xhamave, zjarr, rrufe, eksplozion, katastrofat natyrore, vjedhja e pjesshme, dëmtim në parkim nga mjet tjetër dhe dëmtim nga akte keqdashëse. Ky është opsioni që bën për mua. Këtë kasko kam ndërruar gjithë jetën. Po tani që mua më mbaron dhe sigurimi i detyruar i makinës, të PL-ja. Tani unë sugjeroj që ta bësh sigurimin kasko të makinës, sepse shikos se si më erdhi puna mua. Megjithatë edhe sigurimet e detyrueshme të makinës mund t'i bësh online. Mm-hmm. Shkojmë tek automjeti, sigurimet e detyrueshme të makinës. Kjo opsionin bli online. Qartë. Fusim të dhënat e makinës. Dhe përpos kësaj, pastaj mund të përfitosh edhe një siguracion tjetër. Mini kasko, sigurimin e shtëpisë, mund të përfitosh pensionin privat ose 10% bonus. Stop, sa po e zbulova. E zgjodha bonusin që më intereson. Do e bëj direkt, online, me TPL-n dhe sigurimin e shtëpisë. Pastaj me ty do shkojmë tek zyrat e Sigal për kaskon. Lumt Fioris gjithmonë më ndihmon. Patjetër, sepse këtë ta mundson vetëm Sigal Unika Group Austria. Jem rregullosh. Lëvizim. Koreografën Zyshal Medën, jeni të gjithë nivel shumë i lartë. O, ishte një djelë që ne në pëlqeu. Kuj ka mërë vinë kurdin? Këto jam, o. Se zbuluam... A, për me, gjithë mamë. Më falë pak, e patë sa i tha Klodi Shala Ervinit, kër Ervinit tha, ngele... Edhe një një kujnë të në. Edhe një djelë. Jo, tani, një sekundë. Unë beqara. Kam i mikrofonin hapë. Po, pra, kam. Unë beqara. Kam dhe unë një batut për Klodin. Sa herë që jam me Klodin, i themun, ti Klodi, bëjshat e duash, po në trejt nuk jemë. Ka ikur koha jote. Se i thua këshu? Ja, prit, se ta thamontën, se e para në trek s'kam qenë në sirë, se po t'isha shit, dhe isha këtu kushe disa ku dhe isha. E dyta, dhe iki koha dhe pjeshkave dhe do këthejn të koha e profesionistëve. Që jeti? Ta. Hajde. Po këtë drejt, po këtë drejt, do këtë kojë orë për zërnizme. Aha, mahati, pikarishtë, pikarishtë. Ishte gjithë shka për sot. Do arë drugit e parë për trupët do të baletit. E dyta për publiku dhe ju që në gjithë nga shpia. E gjithë mre klushëm sot. Në takojmë e sërish dilën tjetër për të shliruar nga gjitha të stresa halë që kaloni gjatë javës dhe për të kaluar një të djelë tjetër të paharueshme së bashko. E di qa edhe faturat në paguar. Zdoj që, vetëm në disë. Thank you.